Hoi se bita kalim ljojan dije zvome pre Kosova, kem vlasni grej dija spora neve kur nuk nalšoj dora. Hoi Kosov da bulša bolin jemi dhe bita dem jashori, deri sat nare da mori Mitrovica nuk ta fali. Shpona një krej bota, fluturo Shqiponia, Shqiptar, Shqiptar. Shqipeta për bot, me shumë dashni, fara Kosovë, fara Shqipi. Shqipeta për bot, me shumë dashni, fara Kosovë, fara Shqipi. Shpona një krej bota, fluturo Shqiponia, Shqiptar, Shqiptar. Shqipot me shumë dashni, fala Kosovë, fala Shqipi. Shqipeta për bot me shumë dashni, fala Kosovë, fala Shqipi. Okej, okay, dashë bletar. Ma bukur, ma mërmen, s'ka mujtë në fillu sa në të mësimi. Okej, okay, të ndërua shok bletar, ju si jeni këtu alin zonë. Të ndërua shok bletar, ju si jeni këtu në zonë, po ashtu alë ata që për në ndjekin për së drejtin Facebook, e kam për kënaqësi sonde në këtë natë festive, që që gjendit kombi jonë, Tyre gjithë shqiptarë, anë e mbanë botë festën e pavarësisë Kosovës. Pra, gëzuar 17 shkurtin dhe urime 15 vjetori i pavarësisë Kosovës. Dhe lavdi dëshmorëve që ranë për lirinë e trojët tona. Dhe falënderues pa fund gjithëve atyre veteranëve të luftës shlerimtare. E, sante është mësimi i tretë më radhë në këtë sezonën e 4 të organizimit të mësimi online për bletari i pra në zëmë. Si që jenit njëftuar, sa në detëftuar kena doktorin nga Gjirokasa dhe një kusisht bletarin me një jetë kushtuar bletaris, doktorin pashun me Misha. Falenderoj doktorët që prap ke pranu ti është pjesë e ligjërimit tona. Pra, fjala për ju, të lutem vetëm aktivizoje mikrofonin në asë mundesh. Pa. Një mbrëma të gjive. Festën e pavarësisë gëzuar, që dhe Shqipërisë i kohë sisht, sepse dhe ajo kishte gjysmë e saj jashtë dhe normalisht i takon gjithë Shqiptarëve për ta festuar dhe për të uruar. Të përjetëshëm dhe luftëtarët që dhanë jetën për qlirimin e Kosovës dhe për sa afërmi një Shqipëri e bashkuar. Sonde do të trajtojmë një leksion të thjesht, po për një tem të vështirë, do përpiqem të bëjë sa më të kuptushme në përmjet shëmbujve, sepse në aspektin teorik një është mjaft e vështirë. Sepse vështirësia që ndonë, ne nuk kemi informacione të përditshme të kësaj shkence, si që kemi për shumë të tjera, dhe prandaj është e vështirë, jo sepse është e pakuptushme, po thjesht,
Ne nuk kemi kontakte shpesh me të në jetën e përditshme, që të mund të kuptojmë më shpesh, më mirë dhe të dim të orientohemi në raport me këtë shkencë, në raport me bletët. Genetika është studim i geneve nga vetë fjala. Dhe tërësisht, kjo lloj shkence merret me trashëgiminë e organizmave. Pra ka të bëjë me trashëgiminë e cila është etike për evolucionin e organizmave. Genet janë njësit e trashëgimisë. Pra ato janë përgjeset të cilat bëjnë të mundur transferimin e gjithë kodit genetik tek pasardhësit. Genet janë të koduara në lëndë genetike. Dhe ato kontrollojnë zhvillimin trupor dhe sjelljen. Me një fjalë, genet janë përgjeset, ato të cilat kontrollojnë zhvillimin trupor si të gjitha kafshëve dhe bimëve, si dhe sjelljen e tyre. Pra në aspektin teorik, dikush mund të jetë 2 metra, pra në kodet gjenetike ka shanset për të qenë 2 metra, po dhe një pjesë tjetër në shanset e kodimit gjenetik mund të jetë 1.70, 1.50. Pra, genet janë përgjegjës për këtë zhvillimin trupor. Njëkohësisht, tek sjellja, dikush është nevrik, dikush është i qet, dikush është nevrastenik, dikush më shumë gjak nxehtë, etj. Pra, edhe kjo pjesë e sjelljes ka të bëjë me trashëgiminë që transporton genet nga kodet gjenetik të prindërve tek pasardhësit. Në vetë vete, çfarë është geni? Geni është një pjesë kaq e vogël e segmente, ose segment, pra mund të themi, ose pjesës, ose segmenti ADN-s. Dhe vetë ADN-ja i ngjason një shkallë të përdredhur, që është mjaft e hollë, po njëkohësisht edhe e gjatë. Përdredhja e saj krijohet si një formë pakete, me fjalë, ndihet në një formë lëmshi, sepse nuk rrihet gjatë ashtu siç është, po paketohet. Dhe ky lloj paketimi quhet kromozom. Po duan 100.000 kromozome të tilla që të bëjnë madhësinë e një pikë loti ose pikë uji. Do thotë, shikoj sa i vogël është. Jashtë zakonisht e i vogël është ADN-ja dhe që është me e çuditshmja, hollësia e saj e jashtë zakonshme arrin madhësinë deri në 2 metra, ku dreqin futet, po shka që e hollë, sa që ky 2 metrë e spjegova, duan 100.000 të tila të bëjnë madhësinë e një pike. Pra, me këtë gjasi qelizat, me miliona qelizat që kemi ne, ne kemi 26 kromozome si njerës, do të thotë, shiko që farë gjatësit jashtë zakonshme, ADN-i e kemi ne në trup. Aksa, mund të vemi e dvim në tokë me gjatësin e ADN-s, kështu më fali, 400 herë. Pra, aqë gjatë është sasia totale e ADN-s që putet në kromozom, sa që mund të vemi 400 herë në tokë djelë e anasilëta. Po kështu, edhe bletët kanë 32 kromozome dhe miliona kanë dhe ato qelize. Në fakt, çfarë gjatësie mund të arrijnë gjatësia atyre, po kam idenë se deri në diell mund të arrijnë. Njëkohësisht, këto, po të avëmë re këtë lloj distance, ka i të gjatë, themi çfarë investimi i jashtë zakonshëm, i manitshëm njëkohësisht, është bërë tek gjallesat për të ruajtur vazhdimësin e jetesës. Pra në të cilën, ne me këto lloj ADN-je të madhësit të ADN-s, shkenca sot ka arritur të kodoj gjithë genet e ADN-s në njeriu. Pra, e ka lexuar çfarë genesh janë me kombinacionet janë miliarda, e thamë që në fillim se sa e madhe është dhe ADN-ja totale e njeriu. Pra, shkenca ka arritur të lexoj gjithë kodin e ADN-së së njeriu.
Të gjitha gjallësat kanë lidhje gjenetike midis njëra tjetrës. Dhe që është e çuditshme, ne kemi një ngjashmëri me bimët. Do të thotë, kemi kromozone të përbashkëta me bimët. Kjo tregon dhe origjinën e prejardhjes të gjithë gjallësave. Pra, sa më lartë të ngjitemi në sistemin e gjallësave, ku jemi në kryet e saj, ose në kuponën e saj, aq më të afërt janë kromozonet midis organizmit. Pra ke, dhe me vëbletën, ne kemi kromozome të përbashkëta. Pra edhe njerë, sa më lartë, ose sa më klasifikimi të specieve në raport me ne, rritet përqindja e geneve të përbashkët, ose e kromozomeve. Por çdo specie është unike, ashtu dhe bletët tona, si dhe insektet sociale, janë më unikte për faktin, se sekse nuk ndajnë të njëjtë numër kromozome, që është një habi, një çudi e natyrës. Nëse ne kemi 46 kromozome dhe gjithë gjallësat kanë si tek seksi mashkull dhe tek seksi femër kanë të njëjtë genesh, tek bletët dhe tek insektet sociale kanë këtë diferencë të jashtëzakonshme, që përbën një nga çuditë më të mëdha të zhvillimit të gjallësave në historinë e evolucionit. Ndërsa bleta punëtore ka 32 kromozome, mashkulli ka vetëm 16. Në shikim të parë në evolucionar, duke sigur ne, bletët me fjalë janë persekutuar në zhvillimin e historisë të evolucionit. Por në fakt, nuk është as pak e vërtet. Ato kanë bërë një marifet të jashtë zakonshëm për të arritur të përballojnë situata si që jemi dhe gjallësat dhe tjera. E cila është kjo, do thoni ju. Për shumë shkencëtar, ka qenë e pasgjitur kjo lloj situate, për ta bërë të barazëleshëm raportin që përcjell mashkulli në gjysmën e kromozomeve, ndërsa bleta, mashkull, përcjell totalisht gjysmën e numrit të kromozomeve që ka mbretëreshë. Të gjallësa dhe tjera, thash, ky fenomen nuk ndodh, sepse të dyja sekset kanë të njëjtë numër kromozomet. Dhe kur transmetojnë në trashëgueshmëri, japi se cila gjysmën e kombinacioneve të geneve të tyre dhe të dyja bashkarisht bëjnë rikombinime të tjera të cilat sjellin jetë individin. Por një kombinim genesh më të vogël në rast se do të kishte të njëjtë numër si dhe tek mamat mbretëreshë, do të ishte një nga problemet që shpesh nuk mund të shpjegohet. Do të thotë, ato transmetojnë një varfëri genesh më pak nga modelet tona, sepse mashkulli ka 16 transmeton 100% gjithë genet e veta, tek gjallësat e tjera ky fenomen nuk ndodh, po është e kundërta. Pra, nga aspektin e diversitetit gjenetik, meshkujt tek bleta shohin më pak diversitet. Por, për të plotësuar alarmin e geneve që do të mungonte, nëse do të fekondoj vetëm me një mashkull, do të kishim një supozim që 32 kromozone që do të dalin me meshkujt. Pra, ka eliminuar në këtë mënyrë mbretërimi, si mu të themu, ka eliminuar atë të qenit baba, atë që thashin në përpara fillimit të emisionit, atë babajnë e dhunshëm që kërkon pronën e vetë para bleta, ka hequr nga raporti jetësor i saj nga familjet mbretërit, përfundimisht i ka eliminuar. Dërsa në aspektin njerëzor e tjera tjera, mbretërit e fuqishëm vazhdojnë të jenë. Pra, mashkullit e kafshët, kur kërkon për seks, është më i forti ai që kërkon të dominoj dhe përdor dhunën në aspekt njëri me tjetrin, dërsa në mbretërinë e bletëve kanë qetësi përradhore. Pse? I ka eliminuar të dhunshmit. Ka lënë vetëm mbretëreshën. Pra, kemi sistem monofemëror. Kjo një zgjidhje shtet e vështirë në aspektin thuaja evolutiv, por çka bër bleta? Vërtet nuk e ka mbretin. Pra, se ka të drejtën e mbretërimit. Por ka bër fekondimin me shumë meshkuj të tjerë. Dhe në qofë se ajo ka marë vetëm genet 16 kromozome, 16 nga mashkulli, po ka marë në vazhdimësi nga 10,
Zed burra të tjerë dhe ka pasuruar oborin e saj të mbarushtrimit me diversitet të tjerë meshkuj. Nërsa të kafshët, këj fenomen nuk ndodhë. Kafshët, pra, bet një takim mashkull femër një-një, mono-mono, dhe ndodhë këj, nërsa të mbërtresha. Familjen e saj e ka pasuruar me super motra dhe me motra, gjusë motra. Pra, është një avantgardë në evolucion, është një çudi evolutive e këtyre e kësaj specie që i ka dhënë vazhdimsinë e jashtëzakonshme gati 100 milion vite. Në këtë aspekt, do më thonë, Bleda ka bërë një zgjedhje dhe zgjidhje unike të mënyrës e trashëgueshmërisë të saj në brezat pasardhës. Por, nëse do të fekondoj vetëm me një mashkull të supozuar me 32 kromozome, raporti në këto të rast do të ishte që do të ndodhte fenomeni që ne do të kishim një brez vetëm, pra një motër, pra një grup motrash, super motrash, të përbëra edhe nga genet e mashkullit, sigurisht po se po, po do të ishin 16 nga mashkulli dhe 16 nga femra. Pra, në këtë mes, këtu bie në sy, do të binde në sy, që gjysë motrat nuk do të ishin më gjysë motra, po do të ishin tipike motra. Në këtë rast, atëre, po të jenë vetëm motra, do të kishin interesat e dy anshëm, edhe të mbretëreshës dhe të mashkullit. Por në fakt, kolonia në këtë mes do të shpërbëhej pjesë-pjesë. Pra nuk do të ekzistonte ky lloj grumbullimi i gjysë motrave dhe super motrave te kolonia, për shkakun e vetëm sepse në një situatë me klim për të mbajtur dhe për të marrë thuaj sasinë e mjaltit të nevojshëm, biodiversitetin, eliminimin e sëmundjeve, mënyrat e sjelljeve nga mjedisit do të mungonin. Tani kjo gjë përforcohet edhe me atë thuaja me afinitetin gjenetik që kanë grupet e motrave njëra me tjetrën. Në qoftë se njëri grup i motrave që ka origjinë nga një baba, ato realisht nuk kanë gjaksi njësoj si grupi motrave të tjera që kanë baballar të ndryshëm. Do me thanë, kemi një, si mund ta them, një grua e cila martohet me një burr, lind një fëmijë, përsëri me burrin e dytë lind një fëmijë tjetër, me burrin e tretë lind një fëmijë tjetër. Po këta të tre si fëmijë nuk kanë të bëjnë 100% me gjakun e nga babaj dhe nga nëna. Po se cili prej tyre quhet ose motër nga nëna ose motër nga babaj. Po nuk ka se si të quhen motra realisht sepse në fakt nuk janë motra. Dhe ato në fakt njëra me tjetrën nuk kanë 50% të geneve të transmetuara nga babaj dhe nga nëna, si njëra me disë tjetërës, si individe kanë, po në raport njëra me tjetërën, kanë vetëm të nënës, pra kanë 25% të gjakut, kanë brëda, pra të kromozomeve që kanë marrë nga nëna. Ky është kombinimi që ndodhe të këbletët, që ta kuptojnë më mirë. Atere, pse ka bërë të drejtë punë e bleta, për e ka bërë o burat e dheut, që të ketë sa më shumë prurje e gjaku të freskët, sa më shumë kombinacione gjenetike, sa më shumë meshkuj të fekondohet një mbretëresh e fuqishme, sigurisht do të bjerë 20-30 babalar, do të thotë, do të bjerë 20-30 cilë të tjera, dhe kombinimi i geneve është shumë i madh në këtë rast, qofse tek bletët, në 5 bletë, në 7, në 10, kemi ta supozojmë 2 alele të cilës maskullore apo femërore, por do kemi një bum shumë të madh, mund të bëjë 20 alele kombinacione të ndryshme. Në këtë rast kur kemi një fekondim të fuqishëm të mbretëreshave nga meshkujt. Por në aspektin shkencor ku ka problematike për ne, për të zgjedhur. Vërtet ajo thuaj mbretëresh ndërzehet më shumë, po ne nuk dim kush janë ata drejt baballarësh. Po mos është në iriçal, po mos është në njëri ndonjë që ka qenë, ka një defekt genetik, mos ndoshta ka afinitete shumë të afërta, mund të ketë një alel, pra se dua të them që geni ka dy selli ose dy versione të shfaqjes, gjithnjë.
Njërin e ka të fshehur, njërin e ka të shfaqur, do ta shprehim pak më mbrapa, do marr një shembull nga njerëzit që të kuptohet. Gjithsesi, unë nuk e di nëse a kuptohem me këto që thash, po përpiqem që t'i jap sa më thjesht edhe t'i bëj sa më të kuptueshme, se dikut tjetër më mbrapa me këto që shpjegoj, dikut tjetër duhet të dalim në perspektivën e bisedës që bëjmë. Por kjo lloj lidhje që thash unë tek supermotrat, që pra ato që kanë origjinën nga njëri mashkull, supermotra, dhe në raport me njëra tjetrën, pra me grupin e supermotrave të tjera, pra kanë lidhje 50, ndërsa këto brenda grupit të supermotrës kanë 75. Po pse e ka bërë këtë mbretëreshë? Po këtë mbretëreshë e ka bërë se të gjitha në fakt, njëra me tjetrën, me mbretëreshën, janë të lidhura në masën 75. Do me thëmë, heqin iden e lidhjes fisnore me babajnë. Pra e ulin në maksimum konkurencë midis tyre, pra midis motrave, gjysë motrave, për të eliminuar konkurencën e fuqishme, sepse ato gjithsesi kanë trashëgshmëri nga babai, dhe normalisht ato e ndjejnë që nuk kanë afinitet mjaft të mirë me grupin e gjysë motrave të tjera. Po ky 75-i, në fakt, ka një lidhje besnike të jashtë zakonshme me mbretëreshën. Pra, se cila supermotor më vete, ka lidhje të jashtë zakonshme. Kjo është mënyra e zgjedhjes universale që ka bërë bletët. Pra, për të krijuar atë eliminimin total të mos ekzistencës së baballarëve, qëllimisht për të përkushtuar dhe sakrifikuar aktivitetin e saj. Kjo është zgjidhja evolucionistë nga një herë dhe e pa besushme. Kjo është situata tek bletët. Edhe një gjithë duhet të kujtojmë. Shpesh herë ndodhë që bletarët mendojnë se bretresha të gjitha vezët të pjell i pjell njësoj. Pra, i pjell identike. Kjo nuk është e vërtet. Çdo vezë që ajo lëshon, ka një kod gjenetik të saj. Pra, qose mund të prodhoj ta supozojmë 200.000 vezë, 300.000, asnjë vezë nuk i ngjan vezës tjetër. Këtu me iden, vim për të zgjedhur mbretëreshat, që do flasim prapë më poshtë. Do të thotë që mbretëresha çdo vezë që lëshon e kodifikon ndryshe. Ashtu është tek njerëzit. Një nën nuk lind me babain të njëjtin model fëmije, sepse veza e nënës dhe sperma e mashkullit kanë kombinacione sa herë që lëshohen, asnjëherë nuk dalin të njësojta. Pra, kanë kombinime në momentin e krimit të vezës të spermatozoidit, këto lloj genesh, kur transferojnë kromozonat, kur transferojnë genet, ato kanë lidhje gjithmonë të ndryshme. Kanë variacione të lidhjeve të ndryshme. Në këtë mes do të thotë që ne kur marrim 10 vezë nga një mbretëresh, për të rritur mbretëreshja të reja, duhet të mendojmë se të 10-ta nuk janë të një modeli, secila ka atë karakteristikën e vet. Ndërsa ndryshe është problemi tek mashkull. Mashkull mavria i lëshon klon e vetëm, pra një spermatozoid është i njëjtë si dhe tjetri dhe tjetri dhe tjetri. Do të thotë, nuk bie pasuri të mëdha në kombinacionet e aleleve, por gjithsesi, ai e ka klon. Do më thonë, si një, si një qinë, si një mi, i njëti variacionës, pra nuk ka ndryshim tjetër, nuk ka ndryshim modele e shtë tjera, por ndryshimin e modelit e bën vezat e këmbretresha. Pra dhe aty kur kombinohen genet njëra me tjetërën, sigurisht kryohen atë që thashë që në fillim, bletën ndryshme. Kështu që ne do të presim, në rast se në marim nga një zgjua, tham, 10 larva për të bërë mbretëresha, sigurisht do të marim të 10 mbretëresha që do t'i marim me tipare të ndryshme, por me kromozonet të përcaktuara. Por lidhja atyre është ndryshe. Por ama, genet i kanë grup, 16
nga njëra dhe 16 nga tjetri. Po kështu dhe meshkujt. Është e njëjta gjë. Do më thonë, dhe vetë meshkujt, si meshkujt, nuk janë një individ. Dhe ata janë njësoj si të bledhët punëtore. Pra ka variacione të ndryshme dhe të qelisë e meshkujt. Pavarësisht se vinë nga një veze pa fekonduar. Do të thotë, meshkujt nuk janë identik njëri me tjetrin. Pra njëri e supozojmë mund të jetë me qimet bardha si të mia, njëri me pak me qime si me të verdha, e tjera, e tjera. Pra, kjo lloj zgjidhje jep shanse, po dhe vështirësi për ne, për të kuptuar se ç'duhet bëjmë nesër për të zgjedhur, për të seleksionuar dhe për të mbajtur. Vjemi në ciklet të papa, bo, sa ndryshime vinë këtej, bo, sa ndryshime vinë andej. Çfarë pacarsi që ata lënë, por kjo është pasuria gjenetike. Pra, sa më shumë variacione të kromozomit të gjeneve, aq më diversitet më të madh kemi. Po kjo ndihmon në popullatat më dhaja. Prandaj, shpesh, ne themi gjithmonë, që fekondimi me më shumë meshkuj, do ka më shumë gjasa për prurje të diversitetit gjenetik, pasurisë të diversitetit. Por Bleda e ka zilu prap me jërëk interesantë. E gjithmonë pra flasin tek fiziologjia e saj. Një mbretresh që del për të qiftuar, mund të qiftohet normalisht në laborator, qiftohet edhe vetëm me një mashkull, sepse sperma një mashkulli arin të ambush qeskën e një mbretreshe. Por, pse në natyrë sillet ndryshe? Që bën atë spermë, që edhi pari, dyti, treti, po ajo nga të gjithë shkarkon, pra gjatë një fekondimit njëri mbas tjetrit, ajo shkarkon spermë, mban, shkarkon. Dersa i fundit, i fut tapën, ja vullos me fjalë, edhe nuk shkarkohet dot më. Aty pastaj është puna e bletëve punëtore, të cilat bëjnë heqjen e organit mashkullor nga vagina e mbretëreshës. Kjo prapë është një zgjidhje interesante, sepse është mënyrë evolutive që ajo të pasurohet me sa më shumë gene të marrë nga shumë meshkuj. Doktor, a ke ndonjë përgatitje? Po, do futa me shpërnda? Urdhëro, po kam. Okej, po them. Ja, do plasim diçka tani se si ndajt seksi të bletët. Do fut një tabel që të merem i vesh me i fjellë. E ki quin dritin do shta? Jo, me i dritin thaj dhe direkt, unë thaj direkt se... Po, për para do ish me Excel. Po. Mas të në me shku të share. Ja një sekund, të shkoj tek... Do dhja para pakoma. Po, vetëm tabele, vetëm ke kliku, nuk është hap, ne nuk është ojë. Po tani e shikojmë? A shefti tabele në hapën? Po. Ne nuk është ojëm, ne është ojëm vetëm këtë dritarën si ti ke qelë. A tëre tabim në njërë, do le, s'duhet dhjit dhe kjo, do përgjim dhe një tjetër, se kjo është për më mbraba. Po shko ke folder ku i ke dhe hapë. E ke nëllë të sharing. Po. E ka të më. Atere unë, vullë këtë, edhe të vetë të vetë tabela. Këtë do shikojmë, që tabel do shikojmë para? Njëshin. Njëshin. Kjo është njëshin. Po, të ka dalë. A, qiftësim me shumë me shkuj. Kjo është ideja. Ja, vëmëre tani, se e përmonde me shkuj. Karazi, diversiteti, pasuria genetike, kromozomet, kjo skic të regon shumë bugur me i fjallë. Pse të regon bugur? Sepse të mbretëreshën e kemi me këtë modele kromozomesh.
me këto ngjyra të jeshil, kafe, të zezë, të çelët, të verdhë të tjera. Të gjithë meshkujt presupozohet se tham që në fillim çdo bezë që del dhe mashkullit është ndryshe për secilin. Por në këtë rast ne mund ta supozojmë që jemi marrë nga 10 meshkuj nga 10 familje të ndryshme. Pra nuk e kemi marrë idenë e çiftëzimit nga një zgjua, pra nga meshkujt e rrit nga një zgjua, po e kemi marrur nga zgjojet e tjera. Pra kemi supozuar se kemi zgjedhur 10 meshkuj nga zgjoja të ndryshme. Qëllimisht për të mos qenë shumë të afërt me gjenetikisht me mbretëreshën. Dhe po ti vëmë re, ngjyra kafe këtu e mashkullit të parë me mbretëreshën. Vini re se si shfaqet poshtë mbretëresha. Pra merr njollë e kafe, gjysmën kafe, pra të gjoksit të saj, që e kishte blu edhe si të kuqe, tani ka ngelur e kuqe dhe kafe. Do thot, kjo lloj mbretëreshe që do dali, pra sipas shiftëzimit të me mashkullin e një, mbretëreshën e parë ta kemi në këtë mënyrë. Me mbretëreshën e fundit, mos e zëmë gjitha me ratë se bete besdisur, që është blu-blu, atere, kjo e ka një blu, mbretëresha, pra një kromozom të njashëm, ose një alel, si mund të thoni ju, një alel, të genëve, e ka të njashëm e mashkullin e fundit. Dhe kjo mbretëresh, që është në grupin e dytë post, do në dali blu. Pra, vuni re, dhe me thonë, ndryshimet e një mbretëreshe, me se cilin grup të mashkullit kemi në ngjyrime të ndryshme. Pra tregon kombinacionin e geneve midis mbretëreshës edhe meshkujve. Pasardhësit mbretëresha që darin apo qofë dhe bletë punëtore, ne mund të quajmë si të duam, do të jetë edhe si mbretëreshat edhe bletët punëtore të njëjtin sjellje gjenetike marrin nga ai pozicion, tregon që kombinacionet e ndryshme se si mund të qenin mbretëreshat. Pra, e thash dhe më përpara, marja e thash dhe më lartë. Pra, kjo tregon që kemi një pasuri pozitive gjenetike. Dërsa meshkujt silen, po ndryshe dhe nga vezet që lëshon mbretëresha, pavarësisht se janë të pafekonduar, gjithsesi meshkujt vërtet kanë 16 kromozomet, por dhe këto kromozome që kanë, i kanë të kombinuara në forma të ndryshme se cili mashkull që lind, por gjithmonë do të ngelet bazë, ngjyra, një ngjyrë e kromozomit, se zbën do të ngelet, pra një kombinacion, do të ngelet me origjin nga nëna. Pra tek i pari të e supozojmë mashkulli pare kemi ngjyrën e kuqe, te i dyti kemi ngjyrën blu të eksuar të gjoksit, te i treti kemi ngjyrën blu, te i katërti kemi ngjyrë kafe, dhe kafe në kemi të fundi bishet të mbretëreshës. Pra, sa më shumë të rendisim, ngjyra diku do na dalin, kombinacion gja ngjyrë të zezë, dominancë, këtu me i fjallë. Kjo të regon një pasjurë thjesht për të kuptuar cili ishë interesi i çiftëzimit me sa më shumë meshkuj të mbretëreshave. Shkon në tabelën tjetër, për pikë tek dyshi. Më të gjonë? Nejnë? A, këtu kemi gjenin, gjeni kontrolon seksin. Këtu është një model se si ndodhë në realitet tek sekset, tek qëfar do dali? Do dali bletë punëtore apo do dali mashku? E thamë në fillim pare, që një gen, pra tek bletën njërë 100% edhe tek njerëzit e kudon dhe ka një gen për gjejës për seksin. Tek njerëzit është, mra, ka të dy alele, pra geni e thamë që fillim ka dy fityra. Njëra që duket e njëra që s'duket. A që duket dhe dominancë, ose selje, ose mund të thuash, jo selje, po mund të themi version. Njëri është, dhe më thënë, dominant. Dhe tjetëri që fsheur. Pra, një gen ka dy alele, ose dy nga ato modele që quen alele. Ato modele që thashon të shfaqjes genit, quen alele. Dhe nëse bëjmë një fekondim si në tabel, mashkullin e kemi blu, nënën e mbretëreshën e kemi të verdhe të kuqe. Në këtë rast, jemi okej, sepse të dy sekset realisht janë të kundërt. Do të thotë,
nuk kanë asë ngjashmëri gjikundi njëri me tjetëri. Në këtë rast, do t'jemi okej, okay, do t'jallë, do t'dani bletë punëtore. Dhe vunë i resesijem, dalin më poshtë bletët punëtore, apo mbretëshat e perspektivës. Pra, dalin kuqe dhe blu, e verde dhe blu. Pra, dy mbretëresha, se cila ka edhe nga nëna, edhe nga babaj. Por, asë njëra nuk është e barabart njëra me tjetërën. Dhe me shku që lindin, dalin njëri verë, njëri kuqë, se ka që pëmarim, nuk vazhdojmë vërën të ejtë. Por, po të vëmëre të kësielja dytë, pra të mbretëresha e kuqe dhe me blu dhe me mashkullin blu, pra kemi ndëruar gjurë nga dhe verë dhe kemi bërt kuqe, op, këtu kemi një kryzim të rëzikshëm. Pra këmë mashkull që ka ndërzyër të mbretëresh, ka një alel të njëjtë me mbretëreshën. Pra, ka një alel të seksit e ka të përbashkët. Do me thënë përbashkët, e ka të njëshëm. E ka të kryuar njësoj, ta supozojmë, këtë unë që mund të themi e ka në formë në një spirale. Dhe po kështu e ka dhe mbretëresha, po kështu dhe mashkulli, njëri në alel. Mashkulli e ka dominant, se kuptohet që është dominant, bluja. Mbretëresha nuk e ka tipik dominance, por ama e ka të përbashkët alelin, dhe kjo ka dy edhe mashkulli. Atëherë që ndodhë? Ndodhë që dy meshkujt, njëri del blu, jemi okej, okay, dhe njëri del e kuqe, pra dy meshkujt e mbretëreshës dalin okej, okay, sepse s'ka probleme e fekundimin e mashkullit, po kur vjen momenti, të cili e bletve punëtore, këtu na dalin dy alelet e përbashta, të njashme, ose të njëjta. Në këtë mes, njëra nga këto pasarsit bet blu. Dhe ke që është, ne presim të dal blet punëtore ose larë për mbretëresh, në fakt ai del mashkull. Edhe një herë, të kuptohemi këtu. Nëse dy alele të çfaqura, pra të dukshme, dominancë, bien rastësisht në kryqëzim njëri me tjetrin, do të ndodhë fenomeni që meshkujt që do dalin i kemi në rregull, i kemi haploid, pra i kemi me 16 kromozome. Kemi qelje të mbledhve punëtore ose të mbretëreshës pasardhe, 50% atyre i kemi të njashme me mbretëreshën, por kemi edhe 50% të tila, komplet blu, do të thotë bluja mashkullit me blun e femrës në ka dhënë të pasardhës. Në këtë rast, të mund të presim në dalë i femër, në del mashkull. Pra këtu kemi të bëjmë me qelin e meshkujve, ose me i breeding unë e famshëm me bashkëgjaksin. E një jetë nga të gjithë e kemi thënë dhe e tjetër, në rast se me kemi vetëm një mashkull para ta bëjmë me inseminimi artificial, me këtë gen, me këtë thuaja, me këtë alele të përbashkët me femërën, do të dalë që 50% e pjelljes, pra koniza, në qofë se presupozojmë se do të ambushtë konizën komplet me pjellje mbretëresha, do të dhëmë se gjysma saj do dalin pjellje bletë punëtore dhe gjysmat janë nisur të tërë për meshkujt. Pra do gjejmë vezë në momentin e fillimit të larvave, ato eliminohen nga bletët punëtore. Nuk e di u kuptuam dhe në këtë tabel? Shumë i qartë. A vazhdo me tabelën tjetër? Vazhdo me tabelën tjetër. Vazhdojmë me leksionin më dhe pas e them dhirëm filan tabelë. Ja është figurë nëmër 4, pëse mua për 4 që më? Për se kam 3 shënë, që 3 shënë, që 4 shënë. Ok, përzi numërët. O, nejmë, të vazhdojën me leksionit dhe pasaj putë tabelën. Ani, si të dushi? Dakor, të bëjmë më mirë shumë, më thamë, okay. Që kam se dhe unë, s'maj mund të për të gjitha gjërat, që më mirë është të hapim edhe në një gjë. Ok. Kem kaluam dhe tabelën në dy kaluam, njëshin, dyshin, apo dhe treshin? Dhe treshin, pa. Atere, të kërë rasti, që kishim me, thua, me mashkullin, që kishte të njëti në alel, me një alel të mbretëreshës,
dhe pam atë defektin e madh që ndodh tek bletët, ai në fakt ndodh në ndodh si fenomen, po do ta sqarojmë pak më poshtë. Po po marrim një shembull për të kuptuar më thjesht tek njerëzit. Nëse ngjyra e syve tek një është blu dhe ngjyra e syve kafe, pra janë dy alele që përcaktojnë genin. Një gen që përcakton edhe ngjyrën e syve tek njerëzit. Mund të ketë genin dominancën e blues, po mund të jetë dominanca dhe e ngjyrës kafe. Dhe nëse martohet një burr me dominancë të ngjyrës blu dhe të fshehur thua ngjyrën kafe, martohet po me të njëjtën grua, pra me dominancën e ngjyrës së blu dhe me me kafen e fshehur, pra jo të dukshme. Në kryqëzimin e tyre, pra në pasarësit e tyre, do të kemi tre pasarës që do të jenë me sy blu. Pra, kur ngjyra blu e burrit është dominante dhe gruaja syti ka ngjyrë kafe, po i ka recesiv ose të fsheta, atëherë do të ndodhë fenomeni. Pra, e ka të fshet, do të thotë që tre pasarësit e këtij babai dhe kësaj gruaje do dalin me sy blu dhe vetëm një do dalë me sy kafe. Pra, ky është raport. Dy fish, gjash ashtu dhe dy ashtu. Nuk ka 16, nuk ka 32 kromozome si tek femra, tek meshkujt e njerëzve, po ka 16. Pra ndaj ndodhe ai fenomen 50 me 50. Ndërsa këtu ndryshon. Nëse pasasit e dhe dy qifteve që thashë bëjnë tre fëmijë me sy blu dhe një me sy kafe, do të kemi pasarës me dy alele dominante të syve blu. Po kështu pra, do të thotë që dy pasarësit e tyre, pra dy fëmijë nga ata, do t'i kenë dominant, pra predominus, thuaja, ngjyrën blu. Dhe ka garanci absolute që njëri me çfarë do që të martohet do dali me sy blu. Dhe në qoftë se vërtet nuk kanë afinitet e fare. Por në të rësi, ndodh që kemi një individ e kemi me dominancë totale, pra të dy alelet i ka dominancë blu-blu, një tjetër do dali blu-kaf, një tjetër do dali kaf-blu, dhe një tjetër do dali kaf-kaf. Do të thotë, po qëse kemi blun që dominon në këto emra, atëre kemi garanci absolute që i kemi blu syt. Po aty kusht a s'kemi, a të vogël, i kemi ngjyrën në kafe, dërsa kur kemi anë e madhe me i fjallë, që se kemi dominancë kafen, do dalin të kafe njëri, do dali pra një fëmijë del kafe, mund të jetë vajzë djalë, nuk mund ta themi dot, sepse nuk e kemi ndarë me sekse për të thënë që ka gruaja kafen dominancë, apo ka mashkulli blun dominancë. E kemi bërë thjesht për të kuptuar se që ndodhë me modelet e njerëzve. Sa më shumë alele të kemi tek bletët, sa më shumë alele të ndryshme seksuale të kemi, aq më i madh është dhe diversiteti gjenetik të një popullate e bletëve. Dhe gjithmonë bëhet fjala. Kurime, dua me domos, popullate, me shmuja jashtë. Parku, ajo pun vjen duke shteruar, do? Me figurën numër 3, që ose më zhjerë numërën 3 figurën në jitë. Figura numër 3, Po, doktore, shef. Dy kat, një tresh, një katër, po të dyja e kajnë figurën katër, bëhen fjallë. A shef? Ndodh tek bletët në raport me reagimin dhe mundësisht të një. Veçanti sjellje nga bletët të cilat pa ndërhyrë njeriu në kuptimin e mjekimeve, alëzojnë luftimin e sëmundjeve.
Këtu shkencak po punon jashtë zakonit shumë në fakt, ja ku jemi këtu në një tabel tjetër, kjo tabel ka parasysh, ka dhënë modelin e sjelljes luftimit të varroas, sjellja higjienike. Figura numër 4, gjithsesi ishte 300 dhe shumë, po gjithsesi letjet e 4. Këtu kemi po ta vëmë re në dhëdyja pjesët në dhëdyja genet për gjithë për hapin e qeliasht. Por të mbretëresha, këto grup e kemi burë në dy pikat e verda. Por aleli në fakt është ngjyrë zezë tek mbretëreshët, jo me sjellje higjienike. Tek mashkulli e kemi këtu, po e kemi dhe në kryqëzimin e parë që ndodh me dy palëve, do të vëmë trashëgon thuaja në mënyrë aktive trashëgon heqjen, zhvulloshjen e qelizës dhe nxjerrjen e larvës. Mashkulli tjetër në mënyrë absolute jo. Ndërsa te prodhimi i mbretëreshave bie në sy që vetëm një mbretëresh na del sipas këtij kryqëzimi që mund kemi shanse që të ketë të drejtën e sarsve, për të patur mundësin në brezin tjetër, të kemi mundësin e heqes të kosilvizin e larvave. Shko sa vështiri është po të mendosh në këto situata? Dakord, po ku du të gjim në një mashkull të kësaj natyre, në park? Vërtet në gjim bletë, që mund të kenë raste dhe një betari i më vëmend që më thot 2-3 bletë siç ka menduar njëri ku aty kam lënë që si do ecim. Por mund të ndodhë vërtet është një pjesë jo. Pra një pjesë kanë rol pozit të varoas, ose luftës ndaj varoas. Me shumë kjo vje të rete kë merima nga e trakesë. Atë bleta duke që jetuar miliona vjet, merë masa me ato dhe spesher dhe nuk mi kohot. Duke se kena problem me internet. Invazion të mundioj për kësion të rëndë. Në këtë rast, në të nga imbritingu, nga thua nga primi, duhet të zgjedhim të model mbretëreshës. Por, qenë si është teorikisht, kjo është teorikisht, në praktik, në të gjithi majnë keqen, nuk dim babajnë. Por, këte spjegoj për të kuptuar se cilat janë mundësit genetike, dhe cilat janë mundësit shkencore, dhe sa mund të realizohen ato. Në aspektin praktik, këto mund të bëhen deri diku, por kjo kërkon investimin e disa parqeve të mëdha bashkarisht, pra kërkon një punë teknike të disa bletarve së bashku, sepse në një madhësi të madhe parqesh mund të arrish rezultate më të mira se sa në një park mjaft të vogël. Vazhdojmë me një sjellje higjienike tjetër, nëse i ke mundësi. Tabelën 5 apo? Ja, i mirë. Tani, edhe kjo sjellje e varroas, në fakt, ndaj varroas, po i bjem shkurt. Më saktë të kësaj, thua, e këpullës të trakes, janë dy gene përgjegjës, të cilët e është zbuluar shkencëri që janë dy gene përgjegjës të cilat e realizojnë këtë punë, pra që me këmë dhe mesit ato largojnë, thua, largojnë ato rikinat e mushkrivet, dhe
Pra, është arritur në një lloj interesi gjenetik dhe zbuluar dhe kush e kodon dhe si kodohet paraprakisht, domethënë problemi i dosa me varon është problemi mjaft i madh. Me varon është problemi mjaft i madh sepse nuk është problemi se është një gen vetë. Po janë jashtë zakonshëm. Oj, vetë është shumë për para. Pashë kam ndodhur një tjetër. Pesëm, pesëm spakimis. Ta kam mësuar, jashtë të kam mësuar, mirë jashtë. Gjashta. Këtu jemi të bashkëjaksi. Këtu kemi dhënë gjyshen. Këtu kemi dhënë mamat. Këtu më poshtë duhet të kishim dhënë biat. Qërën si ka, po themi, po i bjem shkurt. Këtu është nëna mbretëresh, dhe këto të tjerat janë përsëri biat e saj që janë fekonduar dhe vazhdojnë të pjellin. Jemi në një park prej 10 bletësh. Ne kemi zgjedhur atje nga 10 mbretëre, nga njëra bletë kor, kemi zgjedhur 10 mbretëreshë. Dhe çfarë ndodh në këtë mes? Çfarë kanë meshkujt të përbashkët në këtë mes? Nëse sado larg të janë meshkujt që kanë fekonduar këtë mbretëreshën e vjetër, do të dalin bijat e saj do të jenë njëra me tjetrën me 50% gjak për atë përbashkët. Njëshi, dyshi, treshi e me radhë, do të kenë afri genetike, për arsyet sepse kanë, e thamë, 50% të geneve i kanë të përbashta, me nënën. Njëra me tjetërën kanë 25. Atere, këto të tëra do pjellin, sigurisht, po do bëjë dhe meshkuj. Qëfar kanë meshkuj të bëjë njëri me tjetërin? Po sigurisht, dalin nga kushurirat e para. 1, 2, 3, 4. Pra parku mbush, me kushurin të pari gjithi. Pra në brezin e 4, brezin e 3. Do të thot, në këtë park ne e kemi vënë i pozicion mjaft të vështirë. Sepse kemi zgjedhur vetëm një mbretëresh dhe kemi marrë pasardhësat femra nga një mbretëresh dhe do të thot që meshkuj do të prodhojnë prej tyre do dalin nga këto mbretëresha që janë kushërirat e afërta, pra që janë gjysë motra dhe këto do të pjellin pavarësisht fekondimit nga ndodhin meshkujt, po këto do të pjellin meshkujt sepse u janë mbretëreshave të tyre, nënave të tyre, 50% të ke. Pra marrin 100% nga nëna. Do të thot, në këtë mes ne kemi meshkujt të tërë kushurinë të parë. Këta kushurinë të parë këto fekondojnë, po do fekondojnë bijat e këtyre, kur ne të zgjedhim prapë për mbretëreshën e brezin pasardhës. Çfarë po bëjmë? Pra po ngushtojmë alelet. Po ngushtojmë kombinacionet e geneve. Po i lëmë genet statik, pra të fiksuar. Po fiksimi, brez pas brezi, bën afinitetin e gjakut. Shumë i mendje të hollë, do të thotë që ne nuk duhet veprojmë në mënyrë absolute jo kështu. Është mos se thjesht një tabel, ka që thjesht, që si aron mjaft mirë se çfarë ndodh. Asi do të veproni. Më mbrapa. Por, ky lloj pozicioni i bashkëgjaksis nuk është gjithë tjetër se një pozicion negativ i bletarit. Sepse është mjaft e vështirë për të zgjedhur meshkull. Kemi zgjedhur vajzat. Kemi dalë në treg për t'i fekonduar. Por çfar burrasu kemi dhënë? Çfar meshkujsh po i japim? Aq më keq është kur këta meshkuj janë brenda prodhimit të parkut. Duke patur gjithë të problematik, lind problemi i famshëm i bashkëgjaksisë. Dhe sipas Cushman, për çdo 1% të shkallës së bashkëgjaksisë, familja ul prodhimin 140 gram mjalt dhe 7 gram dyll. Sepse a performanca e zgjojit përcaktohet kryesisht nga pasuria gjenetike. Sa me ullët pasuria gjenetike, me pakët performansa e një blete. Ne jemi në park dhe shikojmë gjithmonë performansën e çdo zgjoje. Shpesh duhet të dyshojmë,
mos ndoshta, mos ndoshta, mos ndoshta. Është ky shkaku kryesor thelbësor? Çfarë mund të bëhet për të kufizuar këtë rritjen e hibridingut? Nëse merret parasysh një popullat e mbyllur, dhe ne nuk futim gjak, do të fenomenim sipër. Por do të thënë futim gjak, ose duhet futim bijat, ose duhet futim baballarët, ose të dyja njëkohësisht. Si mund të futim me shpirt? Po sigurisht duke marrë nga një parë tjetër mjaft i largët. Një apo dy kornize, një apo dy kornize, dy a tre ose katër. Pra të pasurojmë, të pasurojmë parkun tonë, dhe të marrim nga një dhe ajtë marrim nga ne, pra të kombinojmë njëri tjetërin, po një kosisht dhe për mbretreshat. Po nuk është puna se kjo mund të bëhet me një. Pra për është populata mbyllur, sa me gjërë populata, sa më shkëmbim të madh të kemi, të prindërve, nga të dy krasit, të mbretreshat dhe të meshkujve, do të rricim shanset për rritjen e diversitetit, pra për pasurimin gjenetik të tyre, për shtimin e aleleve të seksit, për shtimin e aleleve të sjellive, e tjera, e tjera. Edhe në raport me çiftëzimin e rastësishëm, sepse për të eliminuar totalisht hibridingun, duhet punohet me linja. Me linja ne e kemi mjaft të vështirë, te i maset e vështirë, nuk e realizon do të asim bletar, për e ashtu në i bletar i cili mund të ketë financa, ketë pasion dhe studioj, këtë prodhe për gjithë të tjerët. Dhe do të ishte gjëja më e jashtë zakonshme, nëse në Shqipëri do të kishte personi cili do të kishte interesa për të arritur për të prodhuar mbretëresha nga linja. Kuptohet që ato kërkojnë financa, nuk diskutohet se kërkojnë edhe njopje, kërkojnë edhe pajisje të mirë filta që nga teleskop për fekondimin artificial të mbretëreshave, etjera, etjera. Por, një njeri me pasion të mund të realizohet ai më tepër që ka dhe programe të Komitetit Evropian Pambarim, dhe për nëpërmjet i partit mund të marrë gati 67% të këtyre fondeve i merë andej duke paraqitur një studim të mirëfill shkencor dhe me një bazë, ku diun, një bazë materiale, me një park, me hangar, me të gjitha çfarë duhen, dhe të sigurohet domosdoshmërisht një jetë që do të bënden derë në barë shqiptarisë. Nëse në këtë 10 bleçin që e nisa në që në fillim, ne nuk arim të riprodhojmë në mënyrë selektive, pra nuk mund të zgjedhim meshkuj dhe femrat. Atëherë ky park do të kalojë në kolaps total. Sa më ngushtë jetë materiali i riprodhues i përzgjedhur, aq më lart është rritja e hibridingut. Do të thonë, sa më pak larva të marrim nga shumë mbretëresha, po marrim nga një, si ata që marrim me ato kuti të ëndër apo qoftë edhe me shartim kur merr nga një ose nga dy qoftë në një park me 50 plet. Minimalja që zgjedhën në këtë mes është me domos 30 mbretëresha të reja dhe nga gjithë parku, përjashtu ato bletë të cilat janë defektoze, që kanë ndoshta sëmundje, janë pra brenda 5 vjeçës për të patur freskim gjaku duhet me domos të zgjedhim 30 nga 30 bletë mbretëresha. 25, 30 ose kombinacioni pastaj me do tjere të shqipë fantastik para. Në qovë se ne thash, në çdo 1/10 tek bletët 10 që pra tek ai parku prej 10 bletësh do të kemi një gjenerat 23% bashkëgjaksi. To të thot për 3 vjet ne marrim fund për 4 vjet me fjalë, në kuptimin e mirë të fjalës, do të kemi bletë jo se do të zhduken, po do të kemi bletë s'kan asim performansë, në produktivitet, në koloni, në qëndoshmërinë e sëmundjeve, etjera, etjera. Dhe në këtë rast, do të kuptojmë vërtet se cili është problemi thelbësor në raport me pasurimin gjenetik ose me freskimin gjenetik të parkut. Minimalja e një parku i cili që nuk vuan kolaj ose vuan pak dhe gradualisht, duhet të jetë minimumi rreth 50 bletë, teorikisht me fjalë, thuhen rreth 50 bletë me 100. Shkallët e rritjes së hibridingut janë jashtë zakonisht të vogla, por gjithsesi atje ekziston. Ky për 50 bletë, unë nuk them për një shekull, të mbash këto 50 bletë të merresh me, po e kam fjalën për 2-3 vjet, 4 vjet, që mund të rezistoj në një përqindje mjaft të ulët i hibridingut.
Në të kundërtën, për imperiu mjaftë gjatë kohore, sigurisht dhe atje bëjmë punë e vetë, sepse gabimet e bletarit janë prezente. Nuk meremi ne të marim, e thash në njëherë, mbretëresha nga të tretët, të paktën mbretëresha, ose kombinacione njëra me tjetërën. Qëllimisht, krasa sa që bën vetë në park, nga 10-15 bletë, që merë larva për të shartuar, po duhet marrë edhe 15-20 mbretëresha nga dikush tjetër, i jep dhe i merë. Pra, kombinon njëri me tjetërin, për të eliminuar me domos i brindingon. Në këto raste, ka, do më thonë, gjithmonë e përsi të shkëllqyra, se kanë performansë, a për asa që ka interes bletari. Ta ilustrojmë me një shembull. Në një ishull, nuk më kujtohet emri, ti jam realist, ti më ka bërë mjaft të studio diku, kam lexuar, në raport me hibridingun, një ishull i vogël, dhe aty njerëzit nuk ishin punuar me, thua, nuk ishin punuar me ripreskimin e gjakut. Por e çuditshme që se bletët vazhdonin të ekzistonin. Me i fjalë, nuk se qenë zhdukur. Por nuk ishin vite me radhë, plasim vite e vite të tëra me radhë, por bletët nuk qenë performansën e duhur. Por gjithsesi, ato në mënyrë selektive, kishin arritur të mbijetonin, duke arritur në një popullat mjaft të vogël të bënin kombinacione shumë të mira gjenetike për të mbijetuar. Por ne duke luftuar për të arritur rezultate, sepse ne bletët i mbajmë për të arritur produktivitetin, qëllësisht rritja e produktivitetit ka të bëjë me pasurinë gjenetike. Se e thashë në fillim si pas Kushman, sa më afër, edhe 1% tham afinitetit i gjakut, ulë të gogja mjati. Pa të mendosh 10, po të mendosh 20%, ato i shumë zoni shumë letë ju se sa ulet performansa e një zgjoj për prodhimin. Kam edhe një tabel, doktor, tabel numër 8, nëse dan të shpëndar. Ja, një minutë për dorimit, në ka një... Pa, të tabela numër 8, isha në plan të ipja, ide atë me i fjallë. Pa. Që të angushtojmë edhe situatën. A, këtu, të të apim me shumë njerëzor. Bled, jo, njerëz. Jo, do t'japim shumë njerëz për të kuptuar këto mënyrat e kombinimit të... O mënyrat e kombinimit të nge ligjet e Mendelit, kina bon biologi, mos të nga traume, këto me njerëz, lutëm, po patëm mundësi, kërkes më shumë. Jo, mirë, jo, mbjullë, nuk ka problem fare, po përshqe, unë tashë për audiencën, ata që kanë një uri, nuk diskutot, mund ka dhe njerëz e dhjem shumë nga unë, nuk ka asin problem fare, po okay. Tashë për të kuptuar një diçka, gjithsesi, tabele Mendeli, atë thua, formulën e Mendelit është edhe këtu, paka shumë ajo është me i fjellë, nuk ka në një gjithë veçantë. Gjithsesi, unë desha të mirë një shumë për shien e hidur të atyre që nuk e ndjenjë dhe të atyre që ndjenjë, për të parë se si kombinon genet dhe si ndodhë fenomeni që pasarësit që ndjenjë dhe pasarësit që se ndjenjë. Kjo është ideja për të kuptuar problemet e transmetimit gjenetike. Paka shumë këto ishin thua modelet për të cilat që janë ndërmën të prisja. Doktor, faleminderit. Kam shtenë më tjetër me i fjallë, ato pastaj për të interpretuare për diskutuar ka plot me i fjallë për thënë, po gjithë se unë më poqa paka shumë të shprej ato të cilat kanë më interes publik. Po, jeftaj gjithë të marrë në i fjallën për të dedetu pytjeve, doktorin, që ose ka dikush di pytje, me opcionin raise hand, ose nëse ka diçka dikush të mendim tjetër, atë do ta bëm në diskutimin e lirë që e kena pas nxjerrimit të mësimit. Pra, dan dikush ta marr pyetjen fjalën ose të vazhdojmë me pyetjet që kanë ardhur. Për momentin, dan dikush me marr fjalën, atëherë vazhdojmë me pyetjen. Kisha një Ilir Badalli pyet, kisha një pyetje nëse është e mundur, nëse në një perimetër 5 km rrethore është vetëm parku im. A duhet që të sillen kolonie të reja për mirëmbajtjen e sjelljes dhe gjen?
ai e di shumë mirë me fjalë, s'ka nevojë. Pyetja tregon që ai e ka idenë, e ka idenë edhe e ka shumë të drejtë me fjalë. Me patjetër, me patjetër, me patjetër. Kuptohet mjaft mirë. Është distancë e largët, mund mos ketë ndoshta thuaja meshkuj në periferi të parkut aty për të freskuar pasurinë. Me fjalë tjera, këshilla jote doktorës që në këtë 2 vjetëve 3 të blem kushere me blem? Prikaina... Jo, pse do të blesh? Thjesht mbretëreshën. Mbretëresha dhe njëkohësisht, po këmbeve mbretëresha njëri me tjetrin, që detyrimisht duhet të këmbehen me pa tjetër, me pa tjetër. Ore, po si që kemi bërë më të rjetën, edhe në blektori, pa. Edhe në njerëzi, ku martoheshin njerëzit? Pra në fshat, kryesisht, nuk martoheshin, sepse cilit e fshati, familje, pa... Doktor, ke problem me internet me që duket? Unë? Më duket që po. Nuk kena ndëgju, kena ndëgju shumë do. Joni. Nuk e di dhe bënë vakin, do është avun... Një pyetje shumë interesante. Një pyetje interesante. Dhe do të thotë që, po? Do të thotë që në këtë rast, martesat nuk bëshin brënda, po bëshin jashtë. Qëllimisht për të eliminuar i brindikun, pa ditur publiku. Pra, por ama, jeta e gjallë i kishte mësuar që do dini pastaj pasarsit, o të qalë, o të qorë, o të daunë, o për me një qitë të meta dhe të këqia. E një da gjështë dhe të këbletët, nuk ka shkenës të të kjo është me gjithë. Okay, pyetja, sa më largë. Pyetja e ndritjet është interesant. Sperma vendoset pal-pal apo përzijet në spermatekin e memës? Kom e të thënë drejten, nuk më karën asti. Lekje vetë nuk e së mundemi do të ta konceptojmë, ta shikojmë e ta bëjmë. Po nuk më karën asti dhe nuk jam deshë për asin e se si ajo vendoset atje. Nuk e kam idejen, ti e moralist. Na kina sepse... pasë rëst, doktor, një kushere, me dalë bleta si një e kushërem, mas 2-3 mujve me dalë e zezë. Si? Pjellja. Po? Me dalë kusja, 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 mas i kohët me dalë e zezë. Po, sepse... Bije të tjetë shtres, jo e prezimo. Po, unë nuk desha ta njësë këtë situatë, sepse kjo fenomen është gjithandej të bletarët. Putja këtyre mbretëreshave që nuk janë karnika, kanë kryuar prodhimin e meshkujve. Dhe këto meshkuj detyrimisht fekondojnë mbretëresha tona. Unë kam vënë rete blete e mija që më shqetson ja zakonë shumë, se kam ja dy parke, për të mosën se ne jemi shumë hapër, jemi shumë dëndur këtu me blete, kush i kontrolon sa bje dhe sa zbje, por e kam problematik numër 1 ndalen e mbretëreshave të kuqe. Jo të mbretëreshave të kuqe, po dhe të meshkujve të kuqe. Por çka më vënë re me i fjalë? Për kureshti, ai sa kanë parë unë, sepse nuk arin dot, ato duan studime shkencore dhe kështu nuk arin dot me si ti marrësh të keqen. Po një gjë e gjykon me i fjalë, se çfarë ndodh. Pra në këtë amulli që është ka rast e unë zgjedh kryesisht ose vetëm zgjedh mbretëreshat që afrohen për gjyrë së karnikës dhe nuk zgjedh mbretëreshat që kanë gjyrë të kuqërent. Dhe kur shartoj me fjel, që marr larvat nga mbretëreshat e mira, më dalin në mbretëreshat kuqe. Pra, sepse me sy nuk e shikoj larvat, çfarë drejt larvesh. Si do dal nuk e di. Por në breznin që çel ajo, në 5-6, në 10, në 15 do dalin 2, 3, 4, 5. Dhe nga një mbretëresh po të them, më dalin 5 tas të bëzëm të njërës e karnika dhe dy të njërës e verë. E një këta njërës dhe për meshkujt. Por me që duket, njëra e verë që nga dominante në raport me karnika. Që nga dominante. Më thashë, për pekondon të më thënë mbreshën karnika. Brezia e fënjëshit. Me gjasa, thuem, me gjasa për gjyrë të verë, pra duke eliminuar atë. Dhe kur merë mbretëresha, sidomos nga këto pasarset, atër e shfaqet sepse në breznin e parë, ato janë bletë të buta, hajdutet e mënyra për t'i eliminuar
në momentet që nuk e kontrollon dot meshkujt, është një problematikë që gjithmonë ndodh gjithmonë në park. Por çka më vënë re on sa i bie, po tash çfarë ai bie? Këto në fakt nuk kanë djatësi, siç kanë karnika. Unë i kam vlerësuar se mund të jenë më prodhuese nga karnika në mënyrë absolute jo, dhe jo përkundrazi në park karnika një pjesë dalin shumë më të mira nga, jo se dhe ato një pjesë nuk dalin të mira, por pjesa dominancë e tyre nuk dalin në nivelin e karnikës. Kjo është një problem i përzierë dhe një problem i cili na ka allakatur në gjithë detarve për të mos mbajtur rasën e pasër, është e vështirë me i fjellë, shumë e vështirë është, nuk e kontrollon dot, për thjesht ne bëjmë atë seleksionin e zakonshëm të natyrës, që shikojmë është mbretëresha tipike karnika, mbajmë atë, zgjedhim larvat e karnikas gjithë kam dhe bletë të cilat e kanë shprehur në park që kanë bletë me ngjyra, mund të kemë 20, 15-20 në park që e kanë shprehur dhe nga ato nuk zgjedh larva, kupto se logjike që gjasat janë maksimale që ato qelin gjitha mbretëreshat që një zbërthi, është një zbërthim i hibridizimit në pëtresh. Do të thotë që ky fenomen është i pranishëm gjithandej. Në rregull. Lasim këtu në Gjirokastër, nuk e di ç'bëhet në rrethet e tjera, por këtu në Gjirokastër po. Për fjalë është lajmëru Nusmiri, pastaj doktor Ylli, urdhën Nusmir, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma për doktorin. Njërën përgjigje e mora, ja tani sa po e mora, ku tha se të gjithë vezët nuk janë njësoj në një kurnizë, si da e dim cilën larvë do ta marrim, po ja, ku tha edhe doktori se nuk e dim, do e shohim pasi të lindë do e shohim. I marrim të keqen. Pasi të lindë do e shohim dhe ato do e çojmë në fekundim, apo nuk do e çojmë në fekundim, ajo është tjetër. Jo, është tjetër punë, vale se sa prodhon ti, po ke mbretëreshë me rezervë, ato ekzekutoj. Ekzekutohen shkaku se prodhohen në seri. Po, dhe një pyetje tjetër, derisa gjenerata mund të ikim imbridingut të bletë. Shkoj, imbridingu... Dhe njëri u është derin 7 në plus, ta shte... Një minut, në këto linjat që prodhojnë në këto shkencat për prodhimin e linjave, pra prodhimin e mbretëreshave, ose bletëve linjave që zgjedhim i fjalë tiparet karakteristike që kanë interesa për prodhimin, ata thonë që tek bleta, ky fënjesh, kure ne futim më park fënjeshin, tiparet e saj zbërthen gjatë kohës dhe në bleznin e 4, po thua se eliminohen tiparet karakteristike të linjës, por kjo gjithmonë ndodh, kur efektivisht ne bëjmë freskimin, se po që se lam në mëshirë të fatit, ose ja u gjitham, dalin mbretëreshat, zdim që ndalin. Por, e thashtë edhe njerë që parku prej 50 bletës ka më pak gjasa, dhe gjasat janë shumë të pak ta që të këtë i brindim. Po, shkall i brindim 100% ka, dhe man, po jo në masivin 100%, po do thot, 1, 2, 3%, 5% mund të arri, po që se bletari nuk të regoti kujdeshëm, 10% mund të arri, po 10% do thot, unë bje madhe për parkon, shumë unë bje madhe, sepse do të kemi të bëjmë me shkallën kur e krahasojmë me nivelin matës të njëshit me i fjallë. Letës, do thotë që kemi 10 herë më shumë dëm në raport me atë që përdoret vetëm në linja. Dhe linjat thjesht për të krijuar atë rrëmbë, atë që i bëjnë shkenca sot, që se stacionet e prodhimit të mbretëreshave. Por dhe ato nuk prodhon një linjë, po duhet të kesh domethënë shumë bletë, jashtë zakonisht shumë bletë, që të arrish të prodhosh linja. Sepse ato janë ndërzen brenda gjakut, dhe në tre breza mund të shkojë deri në 4, fekundimi brenda për brenda. Domethënë për të ruajtur tiparet, sepse kryesisht tiparet pozitive janë të fshehura. Dhe që ti bëjmë të dukshme, duhet më don pra ti bëjmë dominancë, duhet më don mos ky kryqëzimi brenda gjakut në 3-4 brezni që dhemi shetarish atë që do t'i perfekcionin. Pra, t'i pare që do t'i tjenë theksuara, ose dominat në raport me t'i pare që se përqem. Zimi mi 2, 2 linjave, 3 linjave, 4 linjave, shoqat, mbletësh e tjera, kush i ka këto lloj mundësish.
Atëherë pastaj kontrollohet vetëm para, kontrollohet performanca si është dhe pastaj hidhet në seri prodhimin. Dhe kjo bëhet. Kur bëhet në këtë mënyrë, i blet, qoftë se të linjës dhe ti mbretërës apo një shpët dush vitin e tret ke marrë punë se fillon të bërthimi do të në vitin e tret fillon zbërthimi i tiparave të tyre. Por që ato të mos bien se, pra ai ka eliminuar, jo eliminuar, po i ka fshehur dhe ka vënë tipare që do ai, pra tipare që do bletari. Në qoftë se ne vazhdojmë pastaj me mbajtjen e këtyre mbretëshave në breznin e tretë dhe të katërt pastaj fillon nuk di më sepse fillon domethënë një si mund ta them, jo shpërthim, po një degradim total i pasardhësve. Pra nuk dim se çfarë mbajmë. Se dalin të gjitha ato tipare për të cilat ata janë munduar të eliminojnë. Nësmer, ke pyetje tjetër? Jo, falënderit, e qartë ishte deri këtu. Falënderit shumë. Falënderit. Doktor Rylli, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Si jo, burr? Mirë, po ju si jeni? Mirëmbrëma, koleg. Cila është pyetja për doktorin? Ja, nuk kisha pyetje tash me falënderu, edhe më than, ka dhënë një leksion jashtëzakonisht bukur teorik. Dohan kisha kohë pa ndëgju. Një leksion ka. Faleminderit, faleminderit. Edhe tash i tham me që është në këtë pjesën e lirë, ta ulin në nivele praktike se shumica këtyre më merr mend se po, edhe unë thash që fillim pikë. Kan pas vështira. Po. Ja, vetëm ka që kisha me të përshnetë o zërë tjetër. Falemderi, doktor. Falemderi, shumë. E kjenë edhe një pytje tjetër nga Indrishej, po ashtu, sa është sasia maksimale meshku me cilë e fekunduat me ma? Shumë kam parë në literaturë dhe 30. Tani, realisht, unë vetë së mund të dhe mdot, por logikisht është masive fekundimin da i tyre, është masive, këto e në filmuarat bëra, por thash, qeska e thash që në fillim mund të mbushet, edhe me një, me sperm në imash, por e vetë natyra e ka bërë që ajo e zbrase, në zdo të kontim pasarë, zbrase që dhe që të mari, nga sa më shumë meshku i pasuri genetike. Ok, pyetja tjetër vjen nga Ilir Badalli, sezonën e kaluar në zonën që kam bletishtën gjatë mujit prill moj, bletet kishin gjendje agresive, qëfar mund të jetë, qëfar mund që tjetë e mundur, tjetë fekundimi jamave me meshkuj agresiv, se nuk zjati dy kontrola dhe e kaluan undërshuar në sjellje apo tjetër nga ndonjë lloj poleni e bëhet agresive. Pra, a ndikon mashkullit të agresiviteti i bletëve? Unë këto nuk e di, ose s'më kanë rase të jemë realist, po, agresiviteti e thashën, ato janë shprejhje individuale të një të si rregullme atë janë sjellje. Dhe çdo blet ka një sjellje vet, sepse është një individ. Çdo individ ka natyrën e vet. Mund të kesh 4-5 blet në park janë shumë agresive, se lënë hat, dhe të duket sikur të lëshoj të gjithë parku. Se ti nuk e di nga të vjen ai që piskon, edhe po unë nuk mendoj se është gjithë parku agresiv. Është logjike, mua kështu më do të pak, mund të kem 3-4 blet, 5 që mund të jenë agresive gjatë një momenti të caktuar, kur ndoshta për pa mangësirë shqimore, ndoshta në një invazion i rëndë i varroas për momentin, o në infekcion tjetër, ose një reagim që unë nuk e di nga se mund të vi, shkaku i... Po, ndoshta mund jetë, kam thënë dhe diku tjetër, me një mikë në tim shkoja dikun të të gletët dhe a i më thoshtë, pashun në parë në tim nuk ka borë në që shkonë kërkush, e kam thënë dhe erë tjetër. Pse i them, ati më thotë mund bulëm, si, por në mbarë, si kozmonaut, qizme dimri në Qershor, me kostum me shini, vinde njës nga ato, thueja, dorashka kape lëkure deri këtu, se nuk punon dhe do të me bletët.
E, a them ati për kureshti. Dhe më thot, vinde të bletemi habite, pse ka të qeta tua? Dhe a i merte shpesh mërtesha nga unë. Ti ketë mira, vua bobatot mija të hanë, të shuejnë, to i ka bekuar përëndia, ato të mija të shejtanit. Edhe unë bëra kureshtar. Ora më thot, të lutëm. Edhe shkoj me të, ikëm me dy makina. Makina i për të para, unë brapa. Unë makin me benzina, i makin me nafë. Shkojm të parku i ti. Vum maskat, vuri dhe ajtë të tijat, edhe vajtëm të dy për të parë një bletë. E, mojë, në, që kam parë. Ora e të zezë nuk qia shokun. Shpo ndodhë mërë buri, them. Më shuen, bi trup, në trup, së të them, dal nga dal, jam darguar nga parë, unë 100 metra, dhe atje nuk më ndashin. Iku dhe e. Jeshtë një për top, të reguaj edhe këtë. Dhe, dhe për i bje shkurt. I them, si ka mundësi? Në e të operë pimin cigare, dy cigare, tre, unë mu sa aproshe do të u terrorizohë. I them e diqke, ti i them del në kryet të parku të andej e unë këtej më vete. Edhe ashtu e bëm. Pas të në që rekone 10 minut, e gjithë në kërshërim për të amareve që farë ndothe. Dhe ashtu bëm. A i në njëri kra të parkut, ka 70 bletë, a i një bletar shumë për kontorë. Edhe në kra unë tjetër, në të kundër të në ti, 67 metrë largë. Shkojë në gjithë prikë të bletë para, dhe, mja pak të tim, e hapë gradualisht, qetë, se u terrorizova të bleta që hapëm atje, nga krau i kundër. Unë hymë për bukuri, pas, si normal si dhe blete mija. Sho ato nuk duke nga blete taj. Atyre si ka dhe driza nga e gjëtë shpon. Unë bështet dhe atje shkredi. Dhe që ishte vap, a i s'kisht nevoj nga thumbat të tante, se a i bësh uj në djerës, 3 kile djerës ikte, a 4, a dimën e si jo. I them, o pilan, i them, më shikon mua, unë të shikoj. Shef në bletë, unë jo. Bjulli bletë të dhe ti, dhe ajde. U, ullë, ma të ndëjmë. I thash, faj është të ndi, nuk është i bletë. Hajtë të gjimë pse ke faj ti, them. Edhe im thot, hajtë të gjimë faj pse ka mund. Në botë se në shkonë dhe nërmond, hapa sapi, unë djej erë në naftës të kërrobat e ti. I them, ik të këmaki, ik i them, edhe mos u fuqë, se ti ke fajn nga era e naftës. Ka një makinë të vjetër, dhe a makinë e vjetër, shprit e gazin nga të ranët, nga dyrët, pa mbiluar mire, rruga një gjusë mora, për gjivarë të dhe bletët, dhe të rëmisht, robat e ti merin era naftë. Edhe, kështë e shkaku. Pas ta erë tjetër u bësë si pullu mi bukur, makinë se ogjë, po e fustë në qesë klasë masin, në shpi robat, ati e mbjude hermetikisht, të mos të vidi asin gram naftë, për në tërsin e plasmasit, shkonde të pagu për bukurit, dhe ashtu e ka marrë dorë tani, rira atrat, pa atë vitë të ranë 9 kg nga pesha, qenë mes të gushit kur vajtëm, dhe kam shpëtuar dhe, e tam dërga se ke shpëtuar dhe, pa e në kishtë makina. Ok, Ilir Badalli në jep një informacion interesant, për mirëmbajtjen gjenet në Gjermani praktikohet, këshilohet, të blijen të paktën çdo 3 vjet të sillen koloni deri 5 copa në park. Pastaj Xhaviti pyet, po i pyetje, bëj një pyetje atij që të ka pyetur. Thuaj, cili është modeli i prodhimit të mbretëreshave? Të gjitha i merr të gatshme apo i prodhon në park? Se këtu duhet të bërë diferenca. Shpresoj se Iliri të kanë dëgjuar dhe ta marrë. Pastaj na dëgjonet na shpjegoj. Ta marrin fjalën. Ilir, mundesh me marrë fjallin në ose? Ok, në regull, atëherën fjallin ka kërku Fatmir Malisi. Mirëmbrëma, Fatmir. Mirëmbrëma, faleminderit për ligjëratën doktor Pashuni. Me qenë se tema ishte pak e vështirë për neve si bletor, tjetë e kapshme kjo genetika të blet, që është e vështirë për neve me kuptu, po një diçka që ka më karo me rastis, me ledzu, thot që dikush, thot nga natyra, dikush thot zoti, e ka kriju thot omen që mos të ketë mundësi të mbarsohet në afërsi gjakut. Do të për mos me ndodhë imbridingum, do të nuk, o meshkujt nuk e nuhotin aromen që e lëshon oma, o oma nuk i lejon dikon meshkujt.
se do të dihet që oma nuk mbarsohet dot me djemë të vetë, domthonë se ajo është e mbarsume, po me vëllezrit të vetë. Thuhet që nuk vetë natyra nuk i lejon një qepzim të tillë. A kini hos një diçka të tillë dikon apo jo? Do thotë këto është genetik, nuk po diçka me pyet, diçka po në qëtu ka rastis me po një diçka tillë. A doktori li, do t'i kthesh tani përgjigje? Prish punë cili ta. Nuk dhe ave mikrofonin, ave mikrofonin, doktor Ulli, ave mikrofonin. Ave e pra mirë mrama, se po ju përshëndes të shi. Bërë një pyetje Fatmiri, nuk e di, ndoqe? Ndoqa, unë kam thani diçka se kam shpjegu dhe herë tjetër, po baza që natyra ka vendos për me jetu ka gjatë bletet është poliandria. Pra, baza e çdo gjaje të bleta është poliandria. Ose fekondimi i mamës me shumë meshkuj. Mira kështu në mënyrë thjesht. Se këto fjalë të mëlloja, disa i kujtojnë. Mëlloja, sa të mëlloja, po disa i kuptojnë disa ja. Atëherë, natyra ka bëa, Fatmir, këtë nuk e kanë studiu akoma, por ka një diçka që është e vërtetume. Që mama largohet nga parku, me kilometra për të fekundu, nërsa meshkujt, zonat e agregimit meshkujve të parkut, të një parku që rrit meshkujt, shkojnë dhe në 200-300 metrë larg parkut. Nërsa mama, largohet me kilometra. Unë nuk shkojnë ma te përse 200-300 metrë ma shkullet. Ma shkujt nuk shkojnë ma te përse 200-300 metrë nga, mund shkojnë edhe 300-400 se ato në ashtu, por zonat e agregimit të meshkujve bëhen offer. Unë e kam shpjeguar atëherë që kam thonë, janë 2-3 arsye pse bëhen, natyra vetë ka bëhen, sepse meshkujt do të furnizohen me karburant, pra nuk do të ikin larg, sepse do të mbajnë zonën se janë 20,000, rreth 20,000 meshkuj që shkojnë në qendër, do të kthehen, furnizohen, pra është e kanë kriju natyra dhe meshkujt nuk largohen shumë nga parku, ndërsa mamat largohen. Kjo është një nga ato që me miliona vjet ka bëhet që mos të ketë shumë e përhapur bashkëqësia të bletët. Nërsa, për ato që të Fatmiri ka hipoteza që në është problemet e feromoneve, që mund tjenë të e pjesë. Ishte edhe një pytje për para, nuk e ti kush e boni, po ishte për spermën. Sperma të spermatika është nuk ka shtëndarë. Ka qenë një ide para disa viteve, para shumë viteve, që ndahet me shtresa. Ajo nuk është e vërtet, është e vërtetu me, sepse atëherë do të kishte asë një vlerë poliandria. Në që se do të rritë me shtresa, poliandria do të kishte asë një vlerë. Pra, gjitha jo, a i seleksionim natyror nuk do të kishte asë një vlerë në që se rrinë sperma me shtresa, sepse do të dilëshin një javë këto, mas i javët me shkujtjerë, ose mas i mujtë me shkujtjerë, ato spermat dhe me shkujtjerë, kështu që nuk do kishte asë një vlerë. Sperma është e bashkume, pra është e përzime dhe kjo është jo vetëm që është e vërtetuar, po edhe nga ana mendore duhet ta kuptosh se me miliona vite ajo, sepse vlen spermateka është baza që rrin sperma dhe ato është e përzime e gjithë meshkujt. Baza, pra një zgjuh që të ketë një avancim të mirë, duhet që mama të jetë fekunduar sa më shumë meshkuj. Atëherë do të arrish rezultatin më të mirë të mundshëm. Sa më shumë meshkuj të fekundohet, aq më mirë është për zëjën e bletë. Atëherë ke pyetje tjetër? Aq më tepër, o doktor Ulli, për kurështje, ne që kemi këto probleme i bretësimin, e kuptojmë shumë bukur të ngjyrat e bletëve punëtore, pra i gjithë të gjitha atje në radhë, të verdhën, të kuqen, dhe tëra të regon që sperma me fjalë nuk del si pas çdo maskulli që ka fekunduar, po del e në blok nga të gjithë një për të ruaj të ratë gjitha dhe doktor Ulli, problemin e biodiversitetit, pra familje të jenë të gjithat dhe cila ka rolin e vetë më specifik në raport me tjetërën. Njëra është më kujdesare, njëra është më agresive. Pra, ajo është pasuria gjenetike një zgjoj. Pra, sa më shumë familje ka mënyra se më të
të përkryera për të mbjetuar dhe për të mbjetuar. Ok, si operacita atëherë kena xhavitin me pyetje, analizojnë në për institute bashkore defekte gjenetike të mbretreshave, të amave. Doktor Pashoni. Shiko, defekte gjenetike ka të bëjnë ku rre shkenca me. Shkenca rre kryesisht tek problemet e sëmundjeve. Disa sëmundje, për shembull, si askosferoza, miku tek bletët, ka të bëjë më shumë me gjasa gjenetike në raport me pastrim, pra me sjellje të pastrimit, se sa një infeksion invaziv që do të nga natyra. Pra një invaziv që do të nga natyra, sepse ai është sporja sa është gjithatë e bushme natyra, plot me sporën e këtyre lloj myqeve. Por jo të gjitha bletët e shfaqin invazionin. Në këtë mes, të lloj diference, kuptohet që është gjenetike, pse njëra e shfaqe dhe në 90 të tjera nuk e shfaqin. Aq më tepër që dhe me mënyra praktike, ku ne përpiqemi të zmësojmë një, ose të regulojmë një zgjua e cili e kaktë si sëmundje, një gjë që rekomandohet nga të gjithë, të vë të ndërimi mbretëreshës. Pra, të vendosim mbretëreshë që këtë mundësi që gjeneratat e sajtë jenë pastruse ndaj, sepse po arritje në spore, infekcioni është prezent, qëllë që është, ato të anëzjenin pa u sporizuar, pra pa u pjekur sporet, po të anjerin germinativ atë larvën e vdekur. Qërë që aty, sepse e kryshë infekcion mund të vëret në shumë bletë, atë por ato e nëzirin pa pjekur sporet në larvën e mumifikuar, dhe bleta ka sukses. Ato të cilat nuk arin dot, atëre pasaj bëjnë me miliarda sporet vetëm në një larvë të mumifikuar. Atëre, doktor... Dhe këto i ka së duar me i fjalë kuptohet, po më në spikova. Vështirësin që është në këtë punë, më kështë e letë. Ok, atër pyetja tjetër një vjen nga Festim Basha, më mëra me doktor Pashuni, pyetja ime është, a në ndihmon neve importi i mbretëreshave nga jashtë? Unë edhe gjatë emisionit dhe njëherë tjetër kam këmgullu dhe eksistoj, që të ketë shqiptarë të meren me prodhimin e mbretëreshave. Këtë të ishte, sepse manipulime në treg, marketingu në treg, nuk ka profesionist që e marrin, sigurisht e sheshit, është logike. Unë të ne kanë ardhur dhe mbretësha një vjeqare dhe kanë ardhur që gjasë me si të reja, janë futur vazhdimisht të tila, me ishmi prej 5 euro, 6 euro, dhe në pak në 310 euro, 12, në pak të ato se në zideve se mbretësha të konsumuar, dhe nuk di masë në lejë originet të tyre. Dhe me pas disë, din pesë. Po, sigurisht, ata, ndoshta, putin bretërshë atërea, heqin dvjetrat, i paketojnë e ti dërgojnë. Donë të torë në ato, donë në ndorë, bjerë. Po, në stacionet që meren me atë punë dhe që kanë interesat biznesi, sigurisht nuk mund të qitet me 5 euro një mbretëreshë. Së në delin e sapi që i prodhëm shumë në natyrale me 5 euro. Pale ata që kanë investimet më dhasë, janë investimet tashë përveç investimeve, ato janë edhe kulturë pune, është edukat në kuptimi kanë investuar në gjësit për atë lojë pozicionit. Po mua një Kosovar më ka për përshtypje një dit, një punon, biolog punon a i, nga Prishtina, për kureshtje. A i kishte marë, thua, këta angleze bukpasin, edhe kishte komshiu në vetë, që se kishte bukpas, po i kishte kanika. A kjo a i mërte mjartë me kanika, a kjo me bukpas, i blindet si më të mira dhe, bledh bugjish me smerte gjë. Ore, doktor, më thotë, qatë drejkin do thotë, unë të t'i bje këshu, i marë ta mama atje e këtu. I themi, është e të zismerë. Po në raport me atë, a i ka shumë të mirë, thonë si kam si a i. I thash put, i që eliminoj atë. Si që bëjmë ne, që temi të bëjmë karnik, nëse normalisht, to tjere në ka prishur të rezin për bletët. Gjithë të tjere në ka prishur të rezin për bletët. Dhe aja është të bëri. Në basë 2 vjetës, i kështë manë në Sloveni mbretëresha dhe i kështë manë me përkushtimin, në kuptimin i kështë manë nga stacionin. Më thot jam habit sot nga ato mbretëreshë që kam marë, jam habit komplet sot. Sos me rendiment shumë të mirë, pra ja kam kaluar komëshis ta në prodhimin e mjaltit, ja kam kaluar komëshis dhe komëshia i ka parë, është kënaqë u jashtë zakonin shumë me bletë e mija. Vedem të dërgoj foto të 5 mbretëreshave të marë atë, gjashtë nuk shumë, ishe lezet i shikojë në fakt, shumë të mirë, të mëllat, të erta, as kapet i qëna, bërtona tona tani smereve që një jurë kanë. Ajde mereve shë.
O shumë të mira, po janë stacionet që e bëjnë atë punë. Janë stacionet që e bëjnë. Ka dhe në Greqi të shkëlqyra. Po ato kushtojnë. Ata i kanë me kontrata, i kanë me kontrata, i kanë me gjitha shkata, jo edhe unë tani si kur ashtu miel në, ashtu, zhavor në lumë. Ava zhavor në shumë që e bëjnë, i bërë me i program, i bërë me një regullë, sësë. Ok, doktor, atëherë një në ka një pytje shumë interesante për sëri nga Gjaviti, andikon kur ka polen më tepër në kualitetin e spermës? Ja, doktor Ulli, këthej përgjigje, se Shkodra ka qenë epiqendra e punime racore për kafshët. Atëherë, te meshkujt janë tre faktorë kryesor që e bëjnë atë shumë suksesin për fekundim. E para, është të ushqyrit. Cigare, në 2 sekunda. Pra, në qovë se rritë sa meshkoj në varfëri, pra, me munges polenit dhe munges të ushqyrit mirë nga bletet, ato meshkoj, ajo spermë shumë e dobë. Pra, nëj, ato që mendojnë që të rrisin meshkoj për me fekundu mamat, duhet se zbanë që të shojë, në qovë se nuk ka polen, mos t'i lejojnë ato bletë që të rrisin meshkoj, sepse ato dalin shumë top. Baza për të pas një mashkull të fuqishëm është ketë sasit mirë polenit. Pas ta janë edhe problemet e trajtimeve, po baza është të ushqyrit. A kemi shtu diqa, doktor Pashunin? E thashtë të regoja pak një histori njërzore, po është pak sa, jo por të publike, po. Jo, atërën do të lëmë për ma vonë, e kena pyrin në Santillan... Jo, për kje dhe për umori dhe për të qeshë, po dhe për të speguar të një të në situatë. Ka një gjë, qëllë që është një familje shumë e shëndetshme, sigurisht do këtë, pra nivelli të ushqyrit, nivelli ekonomik, nivelli i jetesës saj do të përcaktoj që farë pasarë si shka, të logike, dhe që farë kononi e mbanë. Përveç të ushqyrit në im, ka të bënë shumë dhe trajtimi me medikamente. Nuk ka shte këshilusme të ato bletë që rrisin meshkuj për riprodhim që trajtojnë me medikamente. Sentjel në hysë ka bërë një pytje, përshëndetje doktor Pashuni, gjithmonë të ndjek, pytjet nëse do e marrë konizën me pjellje ditore nga një bletë e mirë në një pak tjetër dhe i vendosë në bletë për të dalë mëmën nga këto vezë, a kam bërë diçka për të reguluar genet në pak? Më mirë së bënë baki, po jo nga një bletë, thua zotërisë. Mos u trego ka që ngusht, merë nga 5-6 blet nga i zotëria, thuaja larva, merë nga 5-6 blet, ose nga 10, mra, të futu samë shumë, pëse të futu shë një vetëm, se një gjaki bje, pa vashë që ato mbretreshat, rani do dalin stashë një me flok të barda, një me të zezëna, po genetikisht ato janë të barabarta në kuptimin e mirë të fjales, kërë të marri samë shumë larva, që do marri një konisë të tërë, të marri një zetë, 20, ja i hodhin në sek dhe i qoj atje deshkë. Merë një mini nukleus, e mbush një larvë komplet me larva të ndryshme nga parku i shokut dhe i mikut, i mbajnë gjallë atoj, shkote parku jodë, pasaj shkartoj. E thjesht. Atë e pyjtja tjetër vjen nga Valton Sinani, sa është e mundshme që ne vetë të bëjmë seleksionimit të mema dhe të themi se kemi mem X apo Epsilon, nëse fekundimi bëhet në natyrale dhe distanca nga parqet tjera mund të jetë 5 dhe 8 km. Para Epsilon në park është e pamundur. Nuk kontrollojmë dot babalarët. Tani, ta supozojmë se unë kam park fantastik. Po një pjesë vjedhura si, se është pjesë e trashëgueshmërisë genetike ose lutës për mbijetesë. Në evolucion është tendenca e ikjes nga territori jot, për të marë, thua, gjak të freskët, dhe prandaj mbretreshat largohen. Ky është qëllësi. Por çfarë parku është ai tjetri, çfarë meshkuj ka ai tjetri, që burra ka ai tjetri, ai parku tjetër. Mund të një park top, në kuptimi që është më keq, s'ka ku të vej nga ana gjenetike. Kështu që nuk e gjenë dorë në atë punë, në kuptimi të mendosh një perfekcion me çiftëzim natyral. Nuk ka perfekcion. Po ne të ruajmë atë normalitetin, themun, jo perfekcionin. Perfekcionin nuk arrihet. Ylli, kemi shtu diçka? Kjo ishte pyetje interesante e këtij djalit. E bukur që, shumë e bukur që. Por, unë do t'i jap një përvojë temën. Do thënë,
që mund t'ja kisha këshillu, kjo është përvojë praktike, po kur e ban pastaj edhe e sheh rezultatin, në kohën e verës që unë heqi pjellin e krijoj nukleuset, vitet e para, i hiqa pjellet e një blete i venosha në një nukleus, pra, komplet, 5-6 pjellet që kishte i venosha një nukleus. Mirë po e mendova që kjo është gabim. Edhe vitet e tjera, në që se ka një zgju 5 pjellje, i ven e 5 nukleuse nga një korniz, pra, edhe në një nukleus, pus 5 pjellje nga gjitha, nga 5 zgjuje. Dhe për thonë, edhe kjo bën një diversitet mal genetik. Vetëm kur ta provojnë, si kur e kam provojnë, do ta shohin se çfarë ndryshimi do të ketë në sjelljen e atyre familjeve. Pra, kombinimi është gjoja ma mirë. Është kombinimi i kornizave nga një zgju në një tjetër, është gjoja, gjithmonë do të shohin smundit se kanë probleme, por unë që bëj heqin e pjallis, thash, në vitet e para kam bë gabim. E kam bë heqin e 4-5 pjallëve në një nukleus, i kam vë mamën edhe e kam bë familje. Vite tjera kam bë këtë, do thonë, mund t'jenë 5-6 vite që marë nga një korniz për çdo zgju, edhe bëj 5-6 sa dush, po nga të ndryshme. Rezultati është shumë fantastik. Sepse kena gjysë motra nga të ndryshme, do thonë genetik nga këtë ndryshme nga gjitha zgjojet. Edhe ideali shumë mirë bani, a e bani të ndryshme, po e njëjta punë paka shumë është, se të shtojsh diversitetin zgju. Edhe Gjaviti, pra, për afërsisht, bën këtë pytje, a ka ndikim nëse mbretresha mbetet e kovizuar për disa në sterilitet? Për shembull disa ditë, 14 ditë shembull. Si mbetet? A ka ndikim nëse mbretresha mbeten kufizuara për disa në sterilitet? Për disa ditë, 14 ditë, për shembull. Në sterilitet pa u fekundu, apo në sterilitet mas pa pjellë, sepse kjo fjalla dhe sterilitet është pa u fekundu, du më thonë. Këndo është, Gjavit, pa pjellë, jëthet. E, pa pjellë e s'ka asnjë lloj problemit, pa u fekundu, ka probleme, më dhe. Dhe më thonë, pa u fekundu, pra, mërtresha e re, qefin e ka 7-8 ditë në dalë me u fekundu, po në basë kushtëve edhe aty, në që se rinë shumë, fillojnë problemet. Por, se rinë pa pjellje, s'ka absolutisht asë nëve probleme, ta asë nëve probleme. Ok. Në regull. Atëherë në pytje tjetër të Zoom-i nuk kena, shkojmë të Facebook-u. Shkojmë që në kërda tje. Dino Vito Capone, thëtë sa lojë mbretreshësh kena. Në kështë dhe doktore në dhe lejë. Më falin sa ta zhenjë pytin tjetër. Ka shumë urime, ka shumë falenderime. Nezer Nitej, a është plotërimi martësor i mbretreshës krejtësisht i pavarur nga familja bazë, apo është një ritual i organizuar dhe i kontroluar? Disi me duket jo e natyrshme që një familje fuqishme, këtë akt ka së rëndësishëm të lërë në dorë të fatit. Wow. Pyrje bukur. Po. Nëzirë trimi. Po. Kjo është edhe intriguse. Është që kosë ishte... edhe portë jo e përcaktuar në thuajnë biologjinë e bletës në mënyrë përsosur, por gjithsesi bleta organizohet kryesisht nga ai kodi gjenetik i saj. Dhe në kodi gjenetik të saj, përveç shumë të tjera, ka dhe sjellje. Këto sjellje që vijnë ka të bëjnë me fekondimin. Pra ka të bëjnë me marveshe që bën bleta familja mbi dështyrën përmjet lëshimit të feromoneve. Dhe unë jam mëse i bindur, mëse i bindur, mëse i egzageroj, po
ka një marrëdhënie, ka një afinitet, ka një bletë adikë mbetë shkatar. Sepse nuk e di ai ka qelluar një nezirit. O mua më ka qelluar që kam rastisur, kam kontroluar bletën dhe di që kam futur mbretëreshën atje, 3, 4 apo 5, më ka qelluar që se kam gjetur. Jam ndodhur një herë, dy herë, tre herë dhe bleta s'ka patur absolutisht asnjë lloj shqetësimi. Ndërsa ato të cilat nuk e kanë, i bjen sirenave të alarmit. Kjo të regon, ajo qëtësia bletve që nuk e përshin të rezim pare, pëse mbretësha ka dalë për fekondim, të regon që është sinjalizuar dhe familia pre, dhe më thonë, që mbretësha dhe me fitore. Kjo është ideja e asaj. Nuk është në mënyrë të rastësishme, dhe më thonë, dalja e mbretëreshës në natyrë, sepse largimi saj me formunat që ajo ka dhe që lëshon vazhdimisht, atëre në familje do të kryosh problematik një reagim i mungesës mbretëreshës. Unë se kam vërre në fakt, po dhe logika, thot, gjithësi, biologikisht nuk jam shumë i sakë nëse vërtet. Mund tjetë kjo, por në mënyrë rastësore, në mënyrë absolute jo, thëmë, jo se jo. Doktor Ylli, kemë shtu diçka? Jo, nuk e kam në gjuhë, më falë, nuk e kam në gjuhë pytje, se isha... Nuk e di që ishte pytja, më falë. Okej. Ta i lezel njërë se isha, i ka pak ma poshtë. A është pëtërimi martesori në Betresh është kresisht i pavarën nga familia Bas, apo është një ritual i organizuar dhe i kontroluar? Disi me duket jo e natyrshme që një familje foqishme, këtë akt ka së rëndësishëm të lënë dorë të fatit. Të shi, ka e problem, sepse familia fuqishme nuk njëllet pa mam. A kupton? Në raste të ralla, njëllet pa mam familia fuqishme. Ose rojit, edhe me njëllet prape dopta, si familje. Edhe dyta është instikti e asaj që nuk është, sepse bleta nuk është vetëm një zgju. Bleta është kompleksë. Edhe nuk mund të ta kontrollojnë. E bën atë ndaljen, mund ta bën daljen. Kontrollin e daljes së mamës për fekundim, por fekundimin nuk mund të ta komandojnë si zgju. Kjo është mendimi im. Fekundimi është i rastishëm. Faleminderit, atëherë Liman Aliaj pyet në Facebook. Përshëndetje, na jep një pyetje për doktorat në stacion të izoluar të fekundimit, ama nuk ka mundësi me kilometra të gjej meshkuj. Domethënë, a detyrojmë që pa tjetër të fekundohet me meshkuj që ne ja kemi caktuar, si që bën një prodhus amash në Austri, që prodhon ama me linja edhe nga babalaret. Po, kjo është ideja të paktën. Paktën teorike kjo është, që të mos ketë mundësi që të ketë parqe tjera afër edhe të fekundohet me meshkuj që janë natyrën në zonë. Paktën nga në teorike. Kaç se sa pastaj doktor Udi stacionat e Mirfilta në fakt e rrisin dhe meshkujt enkas të zgjedhur të selektuar. Dakor, ato i rrisin meshkujt, por dhe inseminimin e bëjnë artificialisht. Jo. Domethënë kanë të programuar se me cilët meshkujt do të për çiftëzimin natyral, nuk thot për atë artificial, se basë pastaj po gjepon natyral. Mirë, shikoj, ndodh dhe kjo, çë problemi që ndodh kollaj, po qëse gjen mbretëresha të sakta, të mira, dhe ti merë të fënjëshit, nuk o problem që ti të fekondëm në naturali, sepse pjelloria dhe e shumë e mirë, dhe nuk arënë si ti jetë fekonduar artificialisht, po kur pjellon për të prodhuar fënjëshit, atyre duhet inseminimi zero dhe fënjëshit duhet inseminimi artificial. Pas nuk ka problem. Po, dhe në tërbreznive, se e thashtë në fillimu, atë, dhe në katër të fillon përthimi i të metave, ose i defekteve. Ok, atër vazhdojmë, këto kam më rral, Bajrami ka këku fjallin, Fatmini, pasaj Agim Bajrami. Bajram? Aktivizoj mikrofonit, lutim, mirëmbrëma, Bajram. Mirëmbrëma, faleminderit shumë, faleminderit prej doktorave, për doktorat pashunin pa ta një pytje. Se mikrolitra spermi në vitën mbretëreshës për fekundim artificial, dhe nëse qësë ma tepër, a paracet problem, dhe më thamë dishka, a paracet komplikim një sen të këmbretëresha?
Unë nuk e mai mund sa është vërtet sasia që... Sa dhe janë nga njerë, edhe mosha që nuk kanë e do t'i mbaj, ose se kemi lezuar, po sarim do t'i mbaj mantë. Po gjithësi, ka dhe një koncept, te i masë s'ka se si t'i ndohë, është biologi, te i masë s'ka se si t'i ndohë. Është, doktor Pashuni, është tek 8 mikroliter, në sasia, mjaftueshme, po do shta vështë pës nëse i hudhëm pak më shumë, ose e lo ma mangua i s'jel komplikime. Më mangut kam parë dhe kam lezuar që shpesh mbretëreshat kur i fut në zgjuaj, që kam parë nga këto të huajt, ka rase që mbretëreshat e lënë për sëri zgjojnë për të dalë për të pekondura, pra për të mbushur qeskën. Dhe duhet thonë ata të tregosh kujdes, se bën vaki që nuk kam marë sasin e duhur të spermës dhe mbretëreshat del nga zgjoj për të rritë pekonduar. Unë nuk e disa e vërtetës, se smereme me atë pon do të jemi realist, po kam lezuar sa e vërtetës, nuk të them dot. Dëshu se fardesh, nesë. Edhe, nëse kam të stilën. Të pyllit tjetër, po? Dajmë, dajmë mundësin mu? Po, po, a ke pyllit tjetër, po? Po. Të krasë të përsham dhe fekondimit natural të mbretresha, unë kam shumë afur këtu në park, dhe mund që kryet fekondimi, që dhe mund bëj prodhimin e mbretresha. Tha doktor Ryll, tha se mbretresha ta lëvizin me kilometra për të kryer dhe mund fekondimin i largohen zonës. Zonës në këtë rast këtu që kam unë afër. Dishka si e pa logjikshme, e pa kapshme për mu dhe bëdhon kë fenomen, se unë shumë herë, kurojmë temperaturat e mira, unë dalë me gjithë knasi dhe i shodë, më thonë, mbretreshat si lëvizin me një distancë, ndoshta 200-300 metra, rrëth parkut, stilën poshtë lartë edhe një grumbull i madh i mashkujve, dhe më thonë, lëshohen mas tyne. Diçka po ndoket shumë e pakafshme, ndoshta edhe për herë të parë, më thonë, që për ndëgjët. Jo, Bajram, sa brek e parkun tjetër, të lutem? Parkët Bledme. A të parkun tjetër, sa brek e? Jo, këtë parku për prodhim të amë, allë është i vetëmi. Vetëmi jam. A ke Bledet, të lutem? Fletë për dy parke, një tëndi dhe një të një tjetëri, apo vetëm për të tuat? Ja, e vështë për të mija, vështë për të mija. Po ti prodhon mbretëreshën? Po. Se më dukë sikur the që dikush merret me prodhimin e mbretëreshave dhe unë? Jo, jo, unë prodhoj mbretëreshën, unë jam prodhoj. Në që mënyri prodhon mbretëreshat? Me shortin. Sa e ke prapërsisht në mërën e parkut? Prapërsisht. Po ndodhë mbrenda vitit dhe më thonë deri në 2000 mbretresha. Po sa blet gjendje ke? 800 të po. 800? Po, 12 parqe bletit. E. Parkun nga parku sa më largë është? Po, parqe karët, rrethët të sada, ka të kolegëve, dhe man ka parqe të kolegëve të sada. Po të tuat ke apër? 3-4 km? Po, në një pjesë, po, në dy parqe kam kubër prodhimin e mbretresha. Atere, në qovë se ke brënda për brënda parku të fekondime, 100% i ke nga parku tjetër tëndi. Nga tëndi i ke. Dhe pse është natyre mbretreshës me do mos largohet. Ose për jashtë rastet, në qovë se nuk ke probleme bashkëgjaksie, par probleme afiniteti, do të brënda parku, 100%. Po që se ke probleme afiniteti bashkëgjaksie, gjasat janë më të mëdha, që mbretreshat fekondohet jashtë parkut. Pasaj, a që më te për luft me shu shu të burë, ku shu me i zoti, edhe a që a ishtë 3 km largë mundi pranë parku tim, ose dhe me shku të mi mund shkojnë pranë parku të ati, por si regull me shku, në fakt, nuk shpërndajnë do si do që gjitha në nga do që shkojnë gjithë me shku. Me shku të kryojnë zona të përcaktuara për gjithë një, zona arale, rrët 20 metra mbi tokën, aty kalojnë me qindra dhe mira me shku me fjallë që e prekontojnë këtë teritorë, dhe në këtë teritorë shkojnë mbretreshat për të fekonduar, nuk shkojnë ma shpullikur për të fekonduar mbretreshat. Pra, e ka bërë natyra, pse e ka bërë natyra, që mbretreshat të zjedha të gjithdo, jo ta zërë ma shpullim e pajerë. Pra, ajo shkojnë në teritore në të cilat do të kërkoj ajo partnerët, jo me shkujt të kërkojnë mbretreshën. Ky është parimi, ajo aroma që lëshon mbretreshat të fekondimit, është shumë e veçantë. Ajo ndjen aromën e meshkujt, dhe meshkujt
din aromën e saj, domethënë të seksit. Dhe si rregull përgjithsisht pranohet nga të gjithë që femrat janë në kërkim të meshkujve. Dhe meshkujt dhe logjika evolutive e thotë që mbretëresha duhet të zgjedh, që të zgjedh duhet të ketë sa më shumë meshkuj. Domethënë ajo do shkoj atje ku janë grumbulli më i madh i meshkujve, sepse rastësia, ka mundësia për të arritur të çiftohet me meshkuj më të fuqishëm dhe me meshkuj potencial është kur ka jashtëzakonisht shumë meshkuj, po jo kur janë 5 meshkuj apo 10. Sigurisht që nuk është preferenca e saj. Edhe prandaj ajo fluturon me kilometra, 3, 4 kilometra, edhe 5 në raste veçanta. Por nëse ajo area që quhet, domethënë ose territori nga mbledhen meshkujt e shumë parqeve bashkarisht, se meshkujt nuk rinë atje gjithë ditën, po vend 10 minuta dhe kthehen se lodhen, do bëjnë duke fluturuar vazhdimisht. Ikën një grup, pra ata hyjnë dalin. Hyjnë të tjerë, dalin të tjerë, sepse lodhen, po presin deron 4-5 mbas dite, dhe zakonisht kulmi i fluturimit të mbretëreshëve është mbas drekës me një fjalë, po meshkujt fillojnë dalin që në 10. Ata që lodhen s'kan më shanse të dalin prapë, ose po u karikuan mund dalin 3-4, se kanë dhe ata të natyrën e fiziologjike të tyre. Kështu që them që mund jenë këto dy mundësira, Po si rregull meshkuj nuk rin brenda parkut. Mirë doktor, po ju kuptoj plotësisht. Po ato që s'po muj me kuptu, do të thonë se pse. A shikoj ti, fal, se harua thosh atë më kryesore. Mbretëresha po i ke vënë me sy. I ri për rriti për para zgjoj. Do t'i kesh 3 metra ku fillon dela, se fillon dhe ajo të fluturoj kështu për para zgjoj. Urere. Pra, vëre zgjojin. Zmadhon rrethin. Pastaj fillon të bëj fluturim me bi zgjua. Pastaj në park e tjera tjera. Dhe ti mund të shikosh mbretëreshat, por mos mendo kur në kur se ato frekondohen. Mirë, sorry. Ato orientohen, bëjnë fluturim se nga ta dinë ato ku ti gjinë meshkuj dhe të kthehen, s'kthehen dot. Po do të njohin mirë objektivat tregus, atë që quhet i thuaja tek bletët navigacionin e tyre. Navigacionin ata bëjnë mbi objektiva, mbi verur jugu, lidhën e diodit, po përcaktojnë objektiva, shtylla, ku diun, shkëmbët, drejhin me të mori që e mbajnë më në hartë edhe rikthehen. Po, këtë bën mbretëresha, se ndyshe nuk thehet më në zgjua, ajmë të bën e bletë, që në bletë i kemi tani dhe nga 30 cm largë. Si e shaj kolaj, po të bëhet ajo se zëmën e shkreta, që të orientohet se putet në derën e gabuar a vogën, e vrasin ato tjerat. Mirë, doktor, unë pi kuptoj plotësisht idejnë e jumë. Po në kërë me kuptu, veç nëse është shumë relevante, nëse kam mundësi. Po në kërë këtoj faktin për shambull pëse institutet që janë të specializuara për fekondime natyrale. Së po thamë nishuj, po në zona për shambull që kryon në zona me 5 km, me 8 km. Pse ato institutet dhe më dhamë që miren të aman në njërë shkencore, në njërë profesionale. Pse ata i qojnë një kosisht në të njëjtën vend, i qojnë meshkujt edhe në drejtëra. Nuk i qojnë për shumë mbretëreshat me... Po pse, më ku që ka qërë meshkujt atje, ka ndalë vetë atë? Vetë ka ndalë meshkujt atje jo ndërruar? Jo, meshkujt... I ka prodhuar kooperativat e tyre që mërën atë punë. Të vullosurat, si thonë, të përsaktura saksisht, në mënyrë të linjës, në mënyrë të përsosur, dhe që është gjojë edhe atje vërtet, me këta loj meshkujt të përgatitu nga stacionet, nga këto... thuaj nga ato kooperativa do se jeni ti merre me këtë punë. Po s'kan më shkujtosin dot, ti më opura ai të fekondoj kot. Doktor, ata ulin kostot në këtë mënyrë, ulin kostot dhe ruajnë pastërtin. Ulin kostot se smeren të me thuaj me çaj thon me gjilpëra. Po ruajnë ulin dhe kostot e prodhimit së logjikisht. Doktor. Po. Sikur të kishin ajo për shemb, ata do të kishin vendosur për shemb mbretëreshat të pafekonduara në një park dhe në një rrezë 2 km apo 3 km së po lëviz kanë mbretëresha, dhe më thonë kishin fillu me vendosë në gjitha anë, thuj se dhe më në mashkuj, stacionet e mashkujve, në këtë mënyrë që mbretëresha mësë më mutë mindarë. Nuk ka garancia, po s'ka garancia. Shiko, garancia me madhe është kur ti i mbyllë këta meshku ke dhe s'ke nga vete. Mirë. Ta ke, jaku i ke burra ti thonë, ja kanë futu në një rreth, ati edhe me këta do fekondosht. Në rreth e gjërë s'ka garancia si njëri. Pse me kam u të fekondot mbretëresha. Vjera i nga 8 km e larë, plumbë, ati të grupi. Nuk kanë ata për të ruajtur këtë që thua ti, futi në zonat izoluara, i kanë të kontroluar shumë mirë dhe ti në modelin e meshkujve qarë
Meshku Shan se i kanë krijuar parqet ato për të realizuar prodhimin e meshkujve, siç bëj dhe të femrave, njëse një modelisht, edhe për meshkuj dhe për femrat. Japim fjallin Fatmirit e largimit pasaj, masaj në diskutohem blirisht. Përëndejit, Bajram. Përëndejit. Po, Fatmir, orda. A mlejot një shpjegim të pytja e Nezirit që e voni? Shumë shkurt, ose gjatë diskutimi, si të dush. Shkurt? Po, po. Po, me qenë se këta i dhamë, pa ka shumë përgjigje, ajo ku thotë që e lojnë një familje fort e lejën mëshirën e diku tjetër, do thotë unë kisha posë më shtu për hirtë të bletarëve tjerë që në ndjekin që blet e detyroj namen me dalë jashtë, për mbarsim, do më nuk e lojnë shumë gjatë atë, po e detyrojnë vazhdimisht i bojnë presion që të dalë në fluturim të martesës. Këta e kom do më thonë që kom arrit me e po këtë dukuri. Dhe që ka shkisha, pa më letë. Pa më dhe shumë për të mirë. Mirë më rama. Pëgjim, amë dhe zhenë? Hapja mikrofonin. Unë balë të e hapë. Po, jetë e hapa mikrofonin. Mirë më rama, përshëndetje të gjithë dhe përshëndetje doktorin pasastresht. Mund bëni përshtypje për shumë spjegimet të doktorit, se unë jam amater kështu, me gjithë se kom rritë dikun ofër 70 koshere, mirë po e, kom praktiku këtë bljemjën e homove prej vendeve tjera pak ma lartë. Kom morë edhe këtu ofër, po tash prej se kom fillu t'i kultivoj vetë, njerë me amzur, më kom bo prej amzur e ju me shartim diska se nuk kom shumë kohë dhe s'kom një huri shumë me bo shartimin, mirë po tash kohën e fundit jem të bu me aparatin jeni tere, kom morë prej Gjermënia një aparat jeni tere. Edhe kanë dollë omat shumë të mira prej aparatit jenë tërë. Ato t'i dërguva pak ma heret. Pa, ne, si dhe shpire për doktorat, pasaj gjatë bisedës lirë do t'i... Tash, kjo përzimja që është bëhë gjaku që përhët doktori, unë gradualisht për zdo vitë komplej, ka njerë 7-8, ka njerë 10, nga njerë 2-1, vashqish që shë e kom gjithë që e mundu me e bëhatë zjedhin ma kualitative. Mirë për gjithë herë jam mundu me shku vetëm karnik. Mirë për shpesh herë ke marë të ka dokë se është karnik dhe aje që tha doktori, ka dollë pak me e verdhë. Ka dollë pak me e verdhë. Edhe në rast të kom post, ka dollë me e verdhë, mirë për mëshkujt e asoj kanë qenë matë më dhejse tjirëve. Edhe tash, ata mëshkujt... Ke jute, a kemë për doktorin? A ke pyjtje për doktorin? Pyjtje ke se kjo përzimja që bohet. Dhe më thonë, e jepat efektin, po jo gjithëherë kur ti nuk i edhin originën. Ylli, a mund është të lutem përgjigjen se pashoni është i zanën? Të shi, ngjyra është një në elementet që merren parasysh të racat. Është një në elementet, nuk është elementi bazë. Do thonë, edhe ngjyra është një në elementet. Edhe gjithmonë mamat nuk vlerësohen nga bijat. Ato që kanë institute, që i vlerësojnë për pastërtinë e racës, ato bojnë, nuk e di sa 20 ose 20 sa matje. Edhe ngjyra është një ndër këto elementet. Mund tjetë e asaj, por ngjyra mund tjetë rëzhgu, mund tjetë një gen recesiv që është faq, nuk ka lidhje. Ka rase kur ngjyra fakt është, që amë me e verë mirë, po trupi, ato janë njësoj si karnika. Mirë, po ka rase kur nuk është njësoj. Po pra, këto bëhen vetëm në për institute, këto përcaktohen atje. Ne me sytë lirë nuk mund të nëjë përcaktu. Edhe ajo pak nëshim gjyret, nuk mund të thush që ka dalë nga raca. Shë që, unë pëthëm për rastin kur ka dalë, me plot, me madhe, edhe me shkujt, e thoi bletë, kanë qenë matë mëdhaj se gjithë bletëve tjera. Edhe ata kanë bënë dikim, dhe më thëmë kur kanë dalë. Të më atjera edhe unë këmë shku gradualisht në eliminimin e ty. Qëtë në kimit kanë dhënë, zonë? Po tash, kur kanë dollë tash, edhe më atjera të kanë fekundu më atëreje. Ata më shkuj. Nuk e besaj. Edhe kanë qenë më agresiv. Po mirë, më agresiv. Edhe i këmë hi shpot. E kërë zhjithë problemin? Po, është doshë që pa tjetër, pak agresivitet, mjohat për të sëmë nga fëtushëm. Në ke zhjithë problemin apo ke vra meshkujt? Me vra meshkujt. Kom hjek mamat, qëfar meshkujt? Hjek mamat, meshkujt nuk ima. E ke hjek mamat.
Shikoj, genetika është shumë e vështirë edhe nuk ne si bletar nuk mund ta komandojmë. Jo, ta komandojmë jo, po të paktën me minimizuar diçka. Përveç atyre që bëjnë këto seleksionimet me fekundime artificiale, ne nuk mund ta bëjmë. Që ma vonë, ma vonë kemi me i po dhe që i kam dirë ma vonë, mas kësaj na imi kam i qita to që i kemi po dhe bicetujmë pra. Po, me, për me bot thjesht, do thënë me ullë nivelin praktik, në disa gjona që do të ketë parasysh, sepse bo me fillu me folë paralele për, për kromozome, për kështë... Jo, unë nuk i asferë se nuk e një atë lamina që shumë. Unë e vetë më do të asho që a kam selektu kur që tjetë. Edhe ne që kena studiut është, do të me fillu me rikujtu se kanë kalu disa vite, po me hyja stel, edhe ne rëzik, por këta, këta gjona, ne do t'i vem nivel praktik, e cilë, cilë e nivel i praktik, me, me bo për zedhin e matë mirave. E, ato, ka... ato jam të mundu me bo, ato për mundu. Edhe rezultatin e kam shumë matë mirë me këto që i selektoj tash se me ato që kam bo blimi. Por, e, një gjatë duhet kena parasysh se me, me 56 koshere dhe me 10 koshere nuk mund të selektosh. Jo, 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 unë un kam atë 70 koshere. Bala për me selektu duhet, duhet me kenë shumë e gjanë. Unë kam rreth 70 koshere. Okej. Okay. Pra, okay. Sa ma gjanë baza, ku nisesh për me selektu, atë ma rezultat mirë e kenë për fundim. Sepse te, te, te një blet janë shumë faktor. Që mund, mund do alin rrëdhët blet, një blet e mirë, por ato gene e vojët se si ka qëllu, atë trashgojnë, atë as trashgojnë, janë shumë probleme, pra të genetika është e fështirë, por me 10 zgjoje nuk ke bazë për me seleksionu. Mirë, atëherën... Duhet një bazë shumë e gjanë. Po, dhe, doktor, atëherën Ibrahim Vishen kanë shkru plot vetë se ka këku fjallën. Po, hapja ma se bazë sa shgjënë, hapja. Po. Ibrahim, aktivizoj mikrofonin, lutem. Ok, me siguri ka problem me aktivizu. Po, thuaj ta shkeli atë të kuqet e Ibrahimit, thuaj. E din Ibrahimi. Ishti ka heshëm. Po shtype, shtype Ibrahim, takate të telefoni. Ku ke kamerën e kjo dhe mikrofonin, aty shtype. Aty të... Ja. Jo, nuk dëgjohesh. Nuk dëgjohesh. Nuk, jo, nuk e ke fikur, nuk e ke ndezur mikrofonin. Se ke ndezur. Okay. Ta e në figura nuk e ke ndezur mikrofonin. Vazhdojmë. Figura jote, shtype ato të kuqen atje. Tek thot Barjam Vishaj, shtype ato të kuqen atje. Vazhdojmë, e kena Xhavitin, thet, nuk është përcaktu se pamja jashme, fenotipi, thet, por duhet shikuar e karakteristika gjenetike. Po. Në regull është. Po ku je marë burë? Valla, që e po të pesi është, fillu zoomi nuk kom mujtë me hapë këta mikrofonin. Ja, mikrofonet i kam nalën gjithve. Vetëm ata si janë lejmru, aty në ju kam thënë fjallën. Okay. A kete këtë pyte për, për ligjerusit? Unë e kom një, një pyte spari ju për shëndes, që gjithë vëshkajnë aty, doktorat dytë, e pata një pyte shkot shto, po nuk e di sa vlena, pyte vesh po du me bosh atë pyte. Pyte për temen të lutem. Fjale është si shëshëria e bletës përbëhet prej tre antarve, mbretreshës, bletëve punëtore edhe mashkujve. Shka janë mërveti me fare fis këta tre antarë, vetëm që të prej dy doktora po ta dëshirë me ndëqy. Falemderit, falemderit, falemderit. Je pej përgjigje, doktor. Ja falemderit, po përgjigje. Ja, do të alë ty, doktor Ulli. Që unë flasë dhe, unë flasë dhe në telefon me Brahimin, komunikojmë shpesh. Faleminderit shumë, doktor, respekt, unë respekt, respekt. Ditën në fillim si më kërkove, po nuk mësha me hapë mikrofonë edhe pra ta syim me ta po të përshëndet. Ska gajle, ska gajle. Ta është pashun, doktor Pashuni, qka janë të bashkë? Urdhëra? Qka janë të bashkë, dinë tezësha, dajësha, kërshenjë? Unë me Brahimin e? Po jam arti, ti me Brahimin vlazën shqiptari jeni, e di. Po pra. Po e kam pjallin në koshirë. Ne në lejojnë martesat, kërshirë, të gjitha pa se problem.
Shto diversiteti genetik. Shto edhe për edhe. Ok. Ylli. Po e gjeni knasë. Ylli, së është në linjë? Nejmë, 5 minute nejmë. Po pasur për linjë. Mira, atëre pastaj dhe njëherë drejtoje pyetjen o Zot Ibrahim, figura. A është edhe njëherë me përsërit pyetjen ndajm? Po. Shoqëria e Bletës formohet prej tre anëtarëve. Mbretëreshës, bletëve punëtorë dhe mashkujve. Shka janë ndër veti këta kur në muin maj arrin deri në 60,000 antar familje. Shka janë nërë veti? Farë e fesë, shka kanë përbasht, ku lidhen nërë veti? E, unë në fillim e spjegova, Brahim, me është duke nuk e mundur dot të lidhesh me ne në Zoom, bëra një gogja sjarim me fjallë, mërë në varësia genetike, qëpar lidhje shkanë, fare fesënore, kjenësh, kromozomesh, bletët meshkujt dhe mbretëreshët njëra me tjetra. Po, shkurtimisht po t'i bje, çdo prind, çdo baba, që ka qiftuar, çdo mashkull që ka qiftuar mbretëreshën, krijon një grup të vetin. Pra, dalin bletë punëtore nga mashkulli i parë, nga mashkulli i dytë del përsëri një grup tjetër bletësh punëtore, nga i tretë po kështu një grup tjetër. Grupi që del nga mashkulli i një, tërë të bletë quhen supermotra, kanë 75% afinitet njëra me tjetrën. Ndërsa grupi i dytë që del nga mashkulli i dytë ka të njëjtin afinitet në raport të mbretëreshën me mashkullin, por grupi me grupin kanë vetëm 50% gjashmëri. Sepse ato kanë marë gjysmat e geneve të babait dhe gjysmat e geneve të nënës. Dhe prandaj janë gjysë motra. Ato të tjera quhen super motra, to quhen gjysë motra. Pra në familje ndodhë ky fenomen. Dërsa meshkujt janë të gjithë vëlezër të një nëne. Me bledët punto, me kolonin, kanë, këta kanë, quhen vllave motor, por genetikisht me i fjalë, lidhja e mashkullit me motrën është të ndryshe, sepse ajo ka 50 gjashmëri me mbretëreshën dhe 15 me babain, ndërsa me mashkull të tërsi nuk e ka këtë gjashmëri. Gjithësi janë vëllezër. Ok, doktor Pashuni, falenderit për përgjigjen. Pyetje tjera nuk kena, unë të falenderoj edhe kishim përfundu këtë pjesën e parë, të ndërshumë për energjin, për kohën, për tëma.